se vini në debatin që po e zhvillojmë në ditët e energjisë së gjelbërt. Sot kemi vendosur me ministra, jo vetëm të Kosovës, po edhe ministra tjerë, ata të Shqipërisë, ta diskutojnë punën e faktit se apo ndrojmë mentalitet të cilin e kemi kriju deri tash. Sot, 20 vjet pas luftës Kosovë, 30 vjet pas rrahjes komunizmit në Shqipëri, prap kemi kalu në kohë ku simboli i zhvillimit në shtetet tona ka qenë asfalti, gurthysi, kryesisht tymi edhe tymtari, tymi që del për ati tymtarit të cilën që në Vëxhli na e kanë mësu që nëse tym del prej Oxhakut, që ky është simboli i zhvillimit. Sot më, tymi që del prej Oxhakut, a vazhdon me qenë qaj mentalitet që vazhdojmë në me atë mentalitet me ndërtu një të ardhme për gjeneratat tarshme që vetëm nëse kemi qasi zhvillimi të paqëndrueshëm do t'jetë shaja e zhvillimit të shteteve tona. Apo kemi ndru në botën e ndryshimeve klimatike, në presionin e fakti që duhet me i rujt rezurset e ujit, se kemi pak, duhet me i rujt rezurset e maleve, sepse nuk kemi qaq shumë sa me i gropu edhe lumenjt, edhe malet, për me au marë zhavorin, edhe me ndërtu autostrada, ku ja prejmë rrugën një dhelpre, ku shkatrojmë flora e fauna. A është që kjo e ardhmja edhe qysh kemi mujt me bo balancë në mes rujtjes së ambientit për gjeneratat ardhme, që ata mos me na majt me neve, si njerëz cilët e pas kem zhvillu, po njëkohësisht e kemi shkatru ambientin. Çfarë politika të gjelbërta në dy anë të kufinit në Kosovë edhe Shqipëni po zhvillojmë në këtë rajon është tema e diskutimit që do ta bëj me këta udhëheqës. Libuna Liu, Ministër i Mjedisit në Kosovë, Artane Rizvanolli, Ministre e Ekonomisë në Kosovë, me neve online Mirela Kumbari, Ministre e Mjedisit të Shqipërisë, dhe Visar Prebreza nga Kallxo.com që do ta prezantoj një draft hulumtim lidhur me planin kombëtar të Kosovës për energji dhe klimë. Po fillojmë Libun me ty. A ka qeveria Kurti vizion gjelbërt, apo është shumë me prit, është luks me prit, që edhe 20 vjet mas lufte, e gjelbërta është prioritet i një ardhme të Kosovës? Kur të flasim për gjelbërtën, me flasim për qëndrueshmën, pra ato i shoqë ndërlidhur. Nuk mund të flasim për zhvillimin ekonomik, ma pa folë për qëndrueshmërinë, dhe qëndrueshmëria nuk ka më kuptim pa aspektin mjedisor dhe pa aspektin social. Pra nuk mund të kemi zhvillim të qëndrueshëm nëse kemi një rritje ekonomike, por kemi varfrim të qytetarëve. Dhe nuk mund të kemi zhvillim të qëndrueshëm nëse kemi degradim të mjedisit. Kjo është për sa i përket aspektit mjedisor, po në anën tjetër kemi edhe aspektet e ndikimeve klimatike në gjithë botën, të cilat e prekin edhe vendin tonë, që i prekin gjitha vendet. Nga të cilat ne ndikohemi dhe ndikojmë. Pra edhe ne ndikohemi në ndryshimet klimatike, edhe ndikohemi nga ato nga vendet tjera. Prandaj duhet jemi të përgjegjshëm dhe ta bëjmë detyrën tonë ashtu si na takon. Edhe karshi vetes tonë, karshi qëndrueshmërisë dhe të ardhmës tonë, po edhe karshi globit në përgjithësi. Dhe kjo qasje, për vetë faktin që përmendim disa komponenta, kjo kërkon të ketë qasje të integrume nga secila fushë. Pra, kur flasim për ndryshimet klimatike dhe kur flasim për zvoglimin e ndikimeve në mjedis, në kuptimin e lirimit të CO2-shit e kështu me radhë, atër kjo ka me nënkuptu që kemi të bëjmë me transport nga një anë, kemi të bëjmë me eficiencën e energjisë nga ana tjetër. Kemi të bëjmë me trajtim edhe të mbetjeve, kemi të bëjmë edhe me pyllëzimin, me ruajtjen e pyjeve, e kështu me radhë. Pra janë fushat të ndryshme të cilat vinë nga sektor të ndryshme, nga ministri të ndryshme dhe qasja është domosdoshmërisht tjetë qasja integrume. Prandaj duhet kemi strategji dhe në sfond të gjitha këtyre është qëndron edhe planifikimi hapësinor. Pa planifikim hapësinor të mirëfillt, edhe resurset ekonomike nuk mund të organizohen dhe të shfrytëzohen ato në mënyrë eficiente. Dhe prandaj qeveria në cilën unë bëj pjesë, në plan të parë, për në sfond të gjithave, është sakt
zhvillimi qëndrueshëm dhe ndryshimet klimatike për ndikimet sa më të vogla në ndryshimet klimatike dhe adaptimi i proceseve aktuale në proceset e ndryshimeve që ndodhin kudo në botë. Kjo qasje natyrisht që nuk mund të ndodhë për njëherë, po është një politike e cila shkon në vazhdimsi. Pra kur është qëllim, ne synojmë të ndërtojmë mekanizma brenda ministrisë sonë, filtra që secili projekt i cili do zhvillohet në vendin tonë të mund të nënshtrohet këtyre filtrave që kanë aspektin mjedisor në bazë dhe aspektin e ndikimeve në ndryshimet klimatike që ndodhin në vend. Natyrisht, kjo gjithmonë ndodh me integrim të vazhdueshëm, me politikë të integruar të vazhdueshme me sektorë të tjerë, që është sektori i energjisë, bujqësia dhe sektorë të tjerë edhe sociale të cilët lidhen drejt me punën tonë. Mendoj që në këtë aspekt ka hapa të rëndësishëm, kemi edhe mbështetje nga organizatat të shumta ndërkombëtare. Kemi krijuar një komision ndërministror për produkt qasje integruar, i cili është komision ndërministror me synim të zvoglimit të ndikimeve për sa i përket ndryshimeve klimatike, dhe shpresojmë që ky komision ta bëjë punën vetëm për atë që është thirrë. Në anën tjetër, përpiqemi të promovojmë sa më tepër nga një anë Ministria e Zhvillimit Ekonomik, e cila i ka plan të veta për që mos hytash në atë temë për zhvillimin e resurseve të rinovueshme të energjisë. E në anën tjetër, nga ana jonë, si Ministri e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinore, kemi për detyrë me identifiku lokacionet potencialet në terren, të cilat pastaj të krijojmë harta me to, databaza të mirëfillta, të cilat do të mund të shërbenin pastaj Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, që ajo të mund të ecë të shtyjë para tutje këto projekte. Po mendoj që ka qasje serioze në këtë aspekt, është frymë përgjithshme kudo brenda qeverisë që të vazhdohet me politika të tilla, kemi mbështetje në këtë aspekt. Kemi gjuhë të mirë në gjithë vendet kudo sot progresisë në botë që shtyjnë politika të tilla, komunikojmë vazhdimisht me ministrat e Republikës së Shqipërisë, koordinohemi me ta, edhe ata në të njëjtat linja me ne. Zonja Kumbari, pikërisht këtu po du me ju inkuadru juve, po e përdorim serin e këtyre debateve sa po e krymë një me bashkit e kryeqyteteve. Njëjtë po ju pyes edhe juve, si ekuivalent lidere në Shqipëri për ambient. Interesi jonë do t'ishte me nda ideja të mira që kam funksionu, sepse kjo këtu është një qeveri e re, ju aty jeni që disa mandate, dhe më thonë jeni treshkun, edhe me suksese, po me gabime gjithashtu. Për që atë po du me ju pyet, cilat politika të gjelbërta kanë funksionu në Shqipëri dhe keni mujt me ndiku me u apliku, duke marrë parasysh që për me apliku politika gjelbërta e kam fjallën edhe për ndrim të mentalitetit të shqiptarve në ruajtje në ambientit, e cilat politika me nda me neve kanë pas sukses, po cilat ndoshta nuk kanë pas sukses në mënyrë që na me mësu prej jove të sukseseve, po gabimeve t'juja. Urna. Dëgjohem? Atëre, do më lejoni e dashurieta të bëj 2 korrigjime të vogla. E para, emri im është Kumbaro me o në fund. Ka problem. E dyta, ju përmendët një fjalë që më pëlqeu në fakt nga pikpamja gjuhësore. Jemi qeveri, që qenë se jemi me shumë mandate, jemi treshkun. Në fakt, le të themi që jemi me përvojë, edhe përvoja vlen. Madje edhe kur ke bërë gabime, përvoja ndihmon, sepse të mëson se cilat janë gabimet që nuk duhen përsërit. Kështu që në shkëllimet e ideve tona në platforma, si kjo e juaja, për çka ju falenderoj, sepse e gjej shumë të mençur si komunikim, edhe këtu padyshim është dhe merite juaja personale, dua të them që edhe shkëmbimi, edhe ndarja e gabimeve na ndihmon, se të paktën në ato gabime që kemi bërë ne, miqtan dhe vendet rajonit mirë mos u përsërisin. Por, me njëri janë sa gabime në cilat me sa duket do duhet të kalojmë, sepse i kemi trashëguar nga sjellja e shoqërisë në dekada. Unë do marr një element që e përmendi dhe miku dhe kolegu Ministri Libur Naliu, që ka të bëjë me menaxhimin e mbetjeve, i cili është një problem i trashëguar prej dekadash, madje edhe përpara viteve 90, ku në Shqipëri mënyra se si jetonin njerëzit ishte, siç besoj e dim, e pa mundur për t'u zgjedhur nga vetë banorët.
ishin të gjithë të vendosur nga sistemi në vend banime, të cilat ishin fikse. Por ka qenë një kohë, ka qenë një periudhë ku ne nuk konsumonim siç konsumojmë sot, nuk ka pasur ambalazhe siç ka sot, nuk ka pasur këtë konsumizëm ekstrem siç e kemi sot. Dhe sidomos ushqimet dhe gjithë produktet kanë qenë bio, dhe për shkak të kushteve shumë të vështira ekonomike, ajo që mund të quhet sot ekonomia qarkulluese ose circular economy ishte një mënyrë jetese pa e ditur që ne po bënim ekonomi qarkulluese, por kushtet ekstreme të vështirësive ekonomike, sidomos në vitet 80, bënin që çdo produkt, çdo mall shfrytëzohej dhe përdorej deri në momentin më ekstrem. Çfarë trashëguam? Dhe çfarë ndodhi pas përmbysjes së vitit 90, praktikisht lëvizje demografike të fuqishme, të pakontrolluara, një ndarje e territorit në mbi 300 komuna. Shqipëria nuk është aq e madhe sa të ketë një ndarje të tillë, por për 25 vite e ndarë në 300 komuna, secila nga ato komuna kishte atë deponinë e vet për të hedhur mbetjet në mënyrë të paorganizuar, të pashigjenizuar dhe sidomos pa trajtimin fundor të mbetjeve. Në 2015 Shqipëria bëri një reformë të madhe administrative, me të cilën e ndan Shqipërinë në Republikën, në territorin tonë, në 61 bashki, që është një qytet me disa fshatra rrotull. Të gjitha këto bashki u desh të përballeshin jo vetëm me deponit e mbetjeve të hedhura lart e poshtë, kryesisht në për prej, në për brigje, cepa, pyje, por edhe me konsumin e shtuar të përditshëm të popullsisë. Shumë e madhe në Tiranë, shumë e madhe në Durrës, shumë e madhe në Elbasan, por ama deri në qytetet apo bashkitë më të vogla, siç mund të jetë Kuksi, siç mund të jetë Erseka, siç mund të jetë Skrapari, e trashëguan këtë problem me të cilin po përballemi në mënyrë serioze, por edhe në një strategji në këto 8 vitet e fundit. Që do të thotë, çështja e ndryshimeve klimatike në kuptimin global ka të bëjë me efektet serë, sidomos në ato vende ku ka industri të mëdha, ku ka prodhim apo gjenerim të CO2-shit masiv, ku ka përdorim të burimeve fosile të energjisë. Nuk është ky rasti i Shqipërisë. Shqipëria nuk ka energji me burim materiesh fosile. Ndryshe nga Kosova. Në Shqipëri 100% është energji e rinovueshme. E kemi të gjithë përmes ujit, çka është mirë sepse ne nuk kemi ndotje me energji fosile, por ama jemi totalisht të varur nga moti. Kur bie shi, kur nuk bie shi, kemi thasir, ne lutemi të bjerë shi. Kur bie shi, themi mos bjeri kaq shumë se u përmbytëm, pra është një ekuilibër shumë i brisht, i cili ka dhe të mirën dhe të keqen brenda. Jemi këtu për ta përballur dhe jemi përpjekur ta përballim. Prandaj dhe jemi këtu dhe në mandatin e tretë, nëse u përmendën periudha e gjatë e qeverisjes. Ama ne kemi ca probleme tjera që kanë bëjnë po prap me klimën dhe në kuptimin më të vogël, pastaj edhe në kuptimin rajonal. Ishin mbetjet, siç e përmenda. Ne me mbetjet duke i hedhur në mënyrë të paorganizuar, duke mos e pajisur gjithë territorin me pikat fundore të trajtimit të mbetjeve, që janë landfillet ose incineratorët, ose ajo që është teknologjia më e përhapur, që po përhapet në fakt, por shumë e re në Europë, që është biomasa, nëpërmjet metanizimit, ende nuk është futur në rajonin tonë, po besoj ajo do të jetë e ardhmja, por sidomos edukata e ndarjes së burim të mbetjeve dhe riciklimit janë sfidat shumë të mëdha që ne kemi në mënyrën se si sillemi me tokën, në mënyrën se si sillemi me ujin, në mënyrën se si sillemi jo thjesht me vijat e lumeve, por edhe me detin. Se çkado që ne hedhim në tokë, qoftë në Kosovë, qoftë në Malzi, qoftë në Shqipëri, qoftë në Maqedoninë e Veriut, rrjedh në përprej, dhe nga prej shkojnë në lumen, që në fund të ditës i kemi të përbashkët. Një lumë që fillon në Kosovë, një lumë që fillon në Greqi, një lumë që fillon në Maqedoninë e Veriut, përfundon në Adriatikën e Njonë. Dhe në fakt, ku ta shikojmë, nëse duam një laborator, se çfarë i bëjmë me tokës, mjafton të shikojmë detin. Dhe mbase nuk do ta besojmë, por më lejoni të ndaj me ju ca shifra të cilat më duken apokaliptike.
3,2 miliard qese një përdorimshe, përdoren në vit vetëm në Republikën e Shqipërisë. Të gjitha për shkak të peshës së tyre të lehtë, për shkak të periudhës shumë të shkurtër të përdorimit, vetëm 12 minuta e mbajmë një qese një përdorimshe në dorë. Dhe të gjitha këto përfundojnë në territor. Në rastin më të mirë në përkosha, ku merren dhe shkojnë në landfille, me çka ne kemi pajisur tashmë pjesën më të madhe të territorit të Shqipërisë, me investimet e kryera në 8 vitet e fundit, por kaq nuk mjafton, mund të bëjmë pafund investime në infrastrukturë, ama ajo që nuk zgjidhet me investime të mëdha, nuk është pastrimi i territorit, është pastrimi i këtyre 10 centimetrave që ne kemi këtu në kokë. Sepse nëse ne pastrojmë përmes ekipeve të bashkive, nëse ne trajtojmë përmes investimeve strategjike të pikave fundore, dhe nga ana tjetër të gjithë bashkë vazhdojmë, hedhim çdo ditë, dhe nuk kemi as pak të ndërgjegjshëm çka bëjmë me mbetjet tona që janë arkeologjia jone e përditshme, në fakt nuk kemi bërë asgjë. Prandaj jemi vonë, por më mirë vonë se kur, për të filluar të gjitha si shoqëri një përpjekje të madhe investimi, të ndryshimit të mentalitetit, të sjelljes sonë në raport me jetën tonë të përditshme. A muj me pyet zënja Kumbaro, tashmë si e keni qit taksën, sa do gjatë që ju ka bo që e keni qit taksën e qese? A keni mujt me mat, a ka ndiku që ajo taksën qese në përdorimin që e përmene? E the 3,2 miliard qese jënë përdor brenda vitit. Esakt. A o zvoglu? Qka po shihni ndryshim? A keni pa rezistencë? Atëre, në fakt filluam këtë iniciativë në vitin 2018 dhe Bashkia e Tiranës atëherë mori një iniciativë që në supermarketet e Tiranës qesja të kishte një kosto. Pra kur ju bleni ushqimet, të bleni dhe qesen nëse e doni. Si një mjet për të dekurajuar klientët, publikun, për të mos përdorur qese plastike. Pati efekt shumë të shkurtër, dhe shumë shpejt njerëzit u mësuan me këtë dhe praktikisht nuk dha efekt. Kjo është arsyeja se në krye të këtij mandati të tretë, që në shtator, ne deklaruam si një objektiv të padiskutueshëm për qeverinë, por më saktë kur them për qeverinë, ne e vëmë në zbatim, por është një objektiv për të zbatuar nga gjithë shoqëria shqiptare, nga gjithë aktorët, ndalimin e qeseve një përdorimshe, duke filluar nga data 1 qershor, çka është pas një jave. Vetëm edhe një gjë ta sqaroj. Pri datës 1 qershorit do ta ndaloni jo vetëm Tiranë, në krejt Shqipërinë do ta ndaloni përdorimin e qeses? Unë do ta shpjegoj kështu. Vendimin ne kemi kaluar në 17 mars të këtij viti në Kuvendin e Shqipërisë kemi miratuar një ligj i cili ndalon shitjen, prodhimin, importimin e qeseve një përdorimshe të lehta, të vogla, të cilat sot jepen më së shumti falas në gjithë territorin e Shqipërisë. Ligji ka vlerë për gjithë Republikën e Shqipërisë, në të gjithë pikat kufitare, në të gjithë territorin e Shqipërisë do të ndalohet shitja, prodhimi dhe importimi i kësaj kategorie qesesh që në fakt rezulton të jetë më e dëmshmja. Pra, është një masë e parimi vendi i parë në rajon që fusim një masë kaq drastike, por unë jam e bindur nuk do të jetë i fundit. Ama kjo po shoqërohet dhe me një fushat intensive në media, në rrjetet sociale, me partnerët tanë, qoftë në biznes, qoftë në partnerët ndërkombëtar, sepse është më e lehtë të marrësh një vendim për të ndaluar diçka, por shumë e vështirë dhe më e thellë dhe kërkon durim, puna edukuese, sensibilizuese dhe ndërgjegjësimi i shoqërisë. Se po nuk ishin gjithë aktorët bashkë, kjo nuk mund të realizohet. Mirë, atëherë të gjithë njerëzit do pyesin apo më jep alternativë. Kur shkojnë prej 1 qershorit në market me ble, a do ta kenë alternativën sa kushton alternativa e çantës së copës, së tekstilit, po supozoj që do të shitet aty, sa do t'i kushtoj, a do ta subvenciononi? Jo, nuk e subvencionojmë për disa arsye. E dini pse nuk e sigurisht në pjesën e fushatës ndërgjegjësuese ne kemi parashikuar një sasi jo të vogël çantash tekstili, të cilat janë dhe me material të riciklueshëm, mund të jenë prej letre që do shpërndajnë falas, por nuk kanë synim të pajisin 2,8 milion shqiptar që janë rezident sot në Shqipëri,
plus 6 milion turistë që vinë, po t'i referohemi shifrave të 2019-s, dhe të prodhojmë 10 milion çanta, se nuk ka kuptim kjo gjë, për ta bërë këtë me paratë e publikut shqiptar. Ne duhet të kuptojmë që nuk është ndonjë çudi kaq e madhe që të mbajmë secili nga ne në çantë, në dorë, në makinë, një çantë qese tekstili. Është zakon që ne deri në fund të viteve 80 e kemi pas. Pas se ju nuk e dini, po deri në vitin 1990 nuk ka pasur qese plastike për të bërë pazaret në Shqipëri. Ne kishim të gjithë trajse, torba, çanta tekstili, rrjeta të trasha që i punonin gjyshet, nënat i punonin vetë, të gjitha formave, të gjitha ngjyrave nuk shiteshin, i prodhonim në shtëpi. Sot, në të gjitha supermarketet të paktën, ka çanta plastike të trasha, nga ato që janë shumë përdorimshme, madje mund përdoren me vite, ka çanta prej kartoni, ka çanta prej letre, të cilat janë të riciklueshme, të cilat nuk janë të dëmshme për mjedisin. Por le të fillojmë të mësojmë një zakon të ri, i cili nuk duket i keq, mund ta kthejmë dhe në modë, mund ta kthejmë dhe në trend, dhe tashmë kanë filluar të prodhohen, sepse është dhe pak në trendin e rinisë që mbajnë çanta tekstili, ti mbajmë secili me vete. Do ta harrojmë herën e parë. Do detyrohemi ta blejmë në supermarket edhe kur kemi 3 të tilla në shtëpi. S'ka gjë. Herën e katërt do edukohemi dhe nuk do dalim nga shtëpia pa të çantë nëse duam të bëjmë pazar. Është çështje qasje, është çështje sjellje, çështje kulture. Faleminderit zonja Kumbaro. Ishte moment shumë i mirë ju me eduku turistat që tash vinë prej verës së tutje, turistat kosovar, vini re, prej 1 qershorit mos u bëni nervoz, kosovar që shkojnë në Shqipëri, prej 1 qershorit, po thot Ministri i Ambientit Shqipërisë, s'ka mo qese për me ble, market nuk ka mo qese në dispozicion, merrni me veti çantën e tekstilit. Tash po kthehem te problemi madhor kryesor që kemi në Kosovë, e që është varshmëria prej qymyrit. Këtë konferencë organizojmë çdo vit, zonja Rizvanolli, edhe flasim për energji të gjelbër tash 10 vjet. A ka ndonjë vizion qeveria Kurti për energji të gjelbër në të ardhmen? Sigurisht që po jeta, për dallim prej viteve të kaluara, në fakt jo vetëm që po flasim, por edhe po veprojmë, dhe nga ana tjetër edhe ato që po i flasim, me përtej atyre që po i flasim publikisht, po planifikojmë në strategjinë e energjisë 2022-2031, në mënyrë që ky vizion të jetë i planifikuar, të jetë i realizueshëm dhe të marrë rrugën prej të cilës më nuk do të ketë kthim. Strategjia e ardhshme, për dallim prej strategjive të kaluara, nuk do të jetë një listë dëshirash ku do të kemi edhe hydropump storage, edhe shumë qymyr, edhe shumë burime tripërtrishme, edhe gaz, edhe gjithë çka që na bie ndërmend. Mirë po do të jetë e realizueshme dhe gjithnjë me synimin për ta dekarbonizuar sektorin deri në vitin 2050 dhe gjithnjë duke i pasur këtë synim afatgjatë në mendje. Sigurisht që nuk është diçka e cila mund të realizohet brenda natës, mirë po është me rëndësi që të dish ku je nisur dhe të kesh hapat se si do të arrish aty. Ndër gjërat e para që po bëjmë në këtë aspekt, përveç planifikimit strategjik, janë edhe fillimi i projekteve të para dhe fillimi i përgatitjeve, disa prej të cilave ndoshta edhe i keni dëgjuar deri tani. Projektet kryesore të cilat veç kanë filluar në një formë ose tjetrën janë Solar for Kosovo, projekti i ngrohjes qendrore solare në Prishtinë, i cili do të shtojë 70 MW, kapacitetit aktual 140 MW, do të thonë për 50% rritje të kapacitetit po flasim të ngrohjes qendrore në Prishtinë. Shfrytëzoj rastin ta falenderoj kolegun ministrin Aliu, i cili ka bërë një punë të madhe dhe të rëndësishme, e cila ka mundësuar fillimin e këtij projekti, që është sigurimi i lokacionit për projektin, që mund të duket gjë e vogël, mirë po në fakt projekti ka qenë duke shkuar drejt dështimit sikur kjo të mos ndodhte. Projekti i dytë, i cili planifikohet në afat shumë të shkurtër, është ndërtimi i parkut solar të parë në Kosovë, në Kek, në kapacitet prej 100 MW. Të dyja këto projekte planifikohet të realizohen brenda viteve të ardhshme. Parku solar në tokën e Kekut, parashihet. Përveç kësaj, deri në fund të vitit, synojmë të lancojmë ankondin e parë për park solar në Kosovë për investitor privat.
në kapacitet 50 deri në 100 MW, që është diçka që do të vendoset bazë të rekomandimeve të grupit teknik së shpejti. Do me thënë, po flasim që deri pas 2-3 viteve, ne do t'i kemi së paku 2 projekte të realizuara, së paku 150 deri në 200 MW kapacitete solare, të cilat tani më janë projekte për të cilat financimi është siguruar ose jemi në fazë të sigurimit të financimit, dhe të cilat realisht mund të ndërtohen brenda mandatit. Përveç kësaj planifikohet që të lancohen edhe ankuandet të tjera me erdhe ose solare gjatë viteve në vijem. Të gjitha këto janë projekte shumë konkrete, me anë të cilave kapacitetet e burimeve të ripërtërishme të energjisë së paku do të dyfishohen deri në fund të mandatit. Ndërkohë, jemi duke planifikuar për të ardhmen, sigurisht që një pengesë kryesore nga ana teknike e realizimit të burimeve të ripërtërishme të energjisë të projekteve të tilla është fakti që ne kemi një sistem të jetë jo fleksibil për shkak të varësisë nga çmyri që e kemi. Dhe kjo është arsyeja pse ne paralelisht duhet të mendojmë edhe për fleksibilitetin e sistemit dhe në këtë drejtim kemi ndërmarrë hapin që projektin kompakt të financuar nga MCC-ja, projektin e propozuar kompakt, i cili pritet të nënshkruhet pas aprovimit nga bordi i MCC-s, ta kanalizojmë për investime në kapacitete akumuluese, bateri, të cilat do të mundsojnë balancimin e sistemit me rastin e integrimit të burimeve të ripërtërishme të energjisë, mirë po në një mas edhe ruajtjen e energjisë për nevojat të arbitrazhit, do të thonë akumulimit në kohën kur ka më shumë energji për të shfrytzuar në kohën kur ka më pak energji, ose edhe shërbimeve të tjera të akumulimit. Duhet të mendojmë gjithashtu në mënyrë të integruar, në kuptim që nga njëra anë duhet bëhen investimet e duhura në rrjet dhe në kapacitete akumuluese. Këto janë domethënë procese të cilat veç kanë filluar dhe të cilat veç parashihen me strategji. Nga ana tjetër duhet mendojmë edhe për shkatësitë e fuqisë punëtore. Sektori i energjisë është sektor të jetë dinamik dhe inovativ. Globalisht shumë po investohet në hulumtim dhe zhvillim në këtë sektor. Sektori po ndryshon dita e ditës. Ne nga ana tjetër përballemi me mangësi të shkatësive të fuqisë punëtore për këtë sektor, edhe me gjendjen aktuale që e kemi, po sigurisht që do të jetë sfidë edhe në të ardhmen. Prandaj ne duhet të ndërmarrim hapa menjëherë që rinia ynë, por edhe ata që janë të punësuar aktualisht ndoshta në sektor që janë të dominuar nga çmyri, që mund të kalojnë në sektor të tjerë, të trajnohen, të përgatiten në mënyrë që të jemi të gatshëm të përballemi me sfidat e sektorit të energjisë të së ardhmes. Dhe që fuqia jonë punëtore të jetë konkurruese jo vetëm në tregun e Kosovës, po pse jo që profesionistët tonë, inxhinierët tonë, teknikët e tekniket, përfshirja e grave gjithashtu është të jetë me rëndësi, të jenë në gjendje që të kryejnë punë, të kryejnë projekte, firmat tona të jenë në gjendje të realizojnë projekte edhe në rajon e pse jo edhe më gjerë. Faleminderit. Studimi i arshëm që e prezanton ti, Visar, ka të bëj me diçka që është shumë shikues që kishin kishin thonë, pse na mu brengos për marrëveshjen e gjelbërt të Evropës deri në 2030. Green Deal s'na takon neve se s'jena as liberalizum, e po dojmë na me bo Green Deal apo marrëveshje gjelbërt deri 2030. Në anën tjetër, e kemi tjetrën obligim evropian që deri në vitin 2050 janë ca që caktume drejt dekarbonizimit. Sidoqoftë, arsyeja pse e keni bo për Kosovë, është se krejt projektet e energjisë, lypin kohë mu bo. Edhe çka investohet sot, ka mu korë. Mbjellja e sotit e projekteve të energjisë, ka mu korë në 2030, ka mu korë në 2050. Për që atë ku është Kosova, në qëtë rrugtim, kur e keni analizu me marrëveshjen e gjelbërt evropiane edhe planin drejt dekarbonizimit, hap mrijet rruga, ku jemi na në qëtë rrugë që e di që kemi hup shumë 20 vjet e fundit, po qëtash ku jemi? Faleminderit shumë. E para që duhet të thënë është që është mirë që Kosova realisht është zotuar që deri në vitin 2050 me bëu dekarbonizimin, për shkak se gjithashtu edhe për me hartu planin nacional për klimë dhe energji, se nuk ka qenë obligim direkt, sidomos plani nëse nuk janë anëtare e BE-s, mirë po na e kemi marrë si obligim, e plani nacional është realisht me caktu targete
cilat duhet mi arrit deri në vitin 2030 për shkak se siç e thatë edhe ju, nëse sot vendosëm për diçka për energji, domosdoshmërisht kam na pengu kjo më vut dekarbonizu në vitin 2050. Pra duhet me nis sot me mendu në mënyrë që ndryshimet me ndodh gradualisht. Pra plani nacional për klimë dhe energji, arsyeja edhe pse është analizu, realisht është që Kosova e ka një draft të këtij planit, i cili nuk është dalë në publik. Mirë, po normalisht drafti është hartu para 2 vite dhe në këto 2 vite ka ndryshu shumë çka. Ajo që ka ndryshu, që është pjesa kryesore, është që ma nuk do të ketë termocentral Kosova e re, dhe na e dim që në të kalumen shtyllë e strategjisë e energjisë, shtyllë e vizionit të energjisë, gjithmonë ka qenë një termocentral. Dhe pastaj gjitha projekte tjera janë akomodu që ai termocentral gjithmonë me qenë ekonomikisht i favorshëm për më ndërtu. Pra, janë bloku në një farë mënyrë edhe projekte tjera dhe iniciativa tjera kanë ecma ngadalë mënyrë që politikanët tonë me dalë dhe me thonë që ja shpëtimi është e ky termocentral dhe tash është mirë që ai termocentral më nuk është në tavolinë. Dhe këtë plan nacional na thjesht kemi dashur e kemi angazhu një prej kolegëve tonë që është Pipa Gallop, që nuk është e Kosovës. Kemi dashur dikun prej jashtë, i cili e sheh perspektivën për Kosovë dhe na rekomandon diçka që potencialisht neve mundet mos me qenë pjesë e përditshmërisë tonë. Prandaj edhe kemi marrë ato dhe kemi bërë mirë për shkak se kur analizon këtë analizë realisht që është bo, na e shohim që janë disa rekomandime kogja të mira, për shembull që disa prej vendeve të BE-s kanë filluar me i bo, mirë po që tash po duhet me fillu me mendu me i kthy mbrapa përkundër që në fillim janë ndo këtë gjelbërta. E disa prej tyre për shembull është përdorimi i hidrogjenit, që aktualisht përkundër që është i gjelbërt, pjesa më e madhe prodhohet duke shfrytzuar domethënë gazin që është ndoc. Gjithashtu një prej rekomandimeve që mos me shkututje është na që mos me bëu domethënë biokarburante. Pra përkundër që vendet të BE-s kanë filluar dhe domethënë kanë shtyr përpara këtë politikë, tash po shihet që kjo mundet me pas kontraefekt për shkak se për me bëu biokarburante duhet mu liru tokat e reja bujqësore, për mu liru tokat e reja bujqësore duhet mu shpëllzu dhe kjo normalisht e dëmton ambientin. Dhe një rekomandim tjetër që po ashtu kemi marrë prej kësaj analize, pra çka nuk duhet Kosova me bë dhe çka ka bë mirë, është që i ka thonë jo gazit, për shkak se gazi është pa si diçka që realisht na duhet me investu komplet infrastrukturën prej fillimit, është kosto tepër e lartë. A mund është me na shpjegu argumentimin pse Pipa Gallop, hulumtuesja e Bankwatch Network, ka thonë që Kosova ka bo mirë që ka thonë jo gazit. Vetëm ka aspekti ambiental apo edhe ekonomik? Të dyja, domthonë nga aspekti ekonomik për shkak se është dashur investimet mëdha me kriju komplet rrjetin e qarkullimit të gazit dhe normalisht ajo kosto e madhe pastaj se e rrit çmimin e gazit. Secila kosto që investohet në një projekt pastaj kthehet në çmimin e atij produkti dhe e dyta është çështja ambientale që po ashtu është gazi është ndoc dhe gjithmonë është pasi një tranzicion drejt karbonizimit, për shkak se është ndoc më i vogël sa çmyri, mirë po prapë është ndoc. Dhe normalisht është varësia që kanë na e dim që pjesa më e madhe e gazit sot vjen prej Rusisë, edhe gjithë Evropa po shikon qysh realisht me u liru prej gazit rreth dhe prej kësaj varësie që sidomos tash pas intervenimi që ka pas Rusia në Ukrainë, dhe tutje cilat janë rekomandime që i kanë nxjerr kolegja Pipa Gallop është që duhet pas disa parasysh, disa çështje të cilat Kosova duhet mi pas parasysh dhe duhet me qenë pjesë e planit nacional për klimë dhe energji. Cilat janë ato? E para është që duhet targetet mos me qenë kogja të larta për vitin 2030, në mënyrë që mos me pas të vështirë pastaj dekarbonizimin deri në vitin 2050. Për shkak se neve na lejohet një farë luksi që me vendos targete pak më të ulta, mirë po që në fund të ditës ato targete me qenë lehtë arritshme, mirë po me na vështirësu jetën në 2030 deri në vitin 2050. Pra ky është rekomandimi i parë. Rekomandimi i dytë normalisht është sa i përket energjisë, domethënë na aktualisht varemi prej prodhimit të energjisë që vjen prej termocentraleve,
dhe çka dihet është që nuk kemi termocentrale 3, mirë po i kemi 2 termocentrale që janë në funksion. Dhe rekomandimi është që duhet ju vendoset një datë kur këtu termocentrale duhet më mbyll. Normalisht rekomandimi për Kosovën është që më mbyll dhe jo me u rindërtu. Përkundër që për shkak se kjo është rindërtimi ka qenë njëra prej politikave që është prezantuar prej fillimit prej vetëvendosjes dhe të shohim nëse do të jetë pjesë e strategjisë ose nëse vizioni është më rindërtu një blok 3 ose 4 sa kanë qenë disa prej propozimeve të një kompanie gjermane. Pra është diçka të cilën realisht na ende nuk e dim cila është pjesë e strategjisë së energjisë. Po, duhet me pas kujdes që, do me thonë, qoftë edhe investimet që bëhen në Kosovën Bej, duhet të realizohen shumë ma shpejt, për shkak se Beja vazhdon me qenë aktualisht ndës më i madh se Kosova A dhe çdo ditë që vonohemi, na jetojmë dhe i patëm edhe kryetarët e 2 kryeqyteteve këtu dhe derisa Tirana ishte, domethënë shumë pak ditë kishte që i te kalon të ndotjet, Prishtina ke pothuajse gjysma e vitit, është domethënë ajri është më i ndotur se sa që janë vlerat e lejueshme dhe normalisht njëra prej kontributeve kryesore në këndotje është edhe termocentralet konkretisht termocentrali Kosova B. Tu tjepër me shku me analizuar disa prej rekomandimeve që janë të rëndësishme, është çështja e eficiencës së energjisë. Domethënë, eficienca e energjisë është njëra prej ashtu politika kryesore që është shtyr tepër shumë prej OIQ-ve për vitet e tona, për shkak se na nuk mundemi me bë plane për të ardhmen, domethënë sa kemi konsumuar energji, pa shiku fillimisht se ku mundemi me kursy energji. Na e dim që shtëpitë tona janë të paizoluara, na e dim që pjesa më e madhe e objekteve kolektive, banesave kolektive ngrohen me pompa, domethënë cilat janë tepër jo eficiente, ndërsa rekomandimi është që qeveria me mendu që mi subvencionu edhe pompat eficiente, domethënë pompat termike që shpenzojnë 4 herë më pak energji për me ngrohë ambientin, sidomos në këtë fazë kur pjesa më e madhe e qyteteve nuk ka ngrohje qendrore dhe na po flasim për Ferizajin që mbrana e vitit i shtohen 20 objekte të larta, po flasim për Vushtrin. Pa nxemi qendrore Ferizaj. Qashtu, domethënë edhe kjo normalisht që rrit kërkesën për energji, për shkak se nëse po supozojmë 1000 familje të reja kanë me ardhur në Prishtinë, ato nuk vinë prej qielli, mirë po vinë prej fshatit, që deri tash janë ngrohen me dru dhe tash ngrohen me energji elektrike dhe kjo e rrit kërkesën për energji, rrjedhimisht, domethënë kjo është njëra prej atynve politikave që është më emergjente në Kosovë, ku mundet mu intervenu për shkak se eficienca e energjisë është kogja në nivel të... Visar, pauzoj rekomandime tjera, sepse po du përgjigje për këto 2 fusha. Së pari Libon, çfarë presioni mundesh me bo në Kosovën B për mos me qenë ndotësi më i madh. Kosova B ndotës edhe më i madh se Kosova A. A ka shansa me ndru ndotja që e bën Kosova B në të ardhmen? Së pari përse për këtë ndotjes së ajrit në Prishtinë, ka pas një projekt të rëndësishëm nga Gjajka, ku janë vendos edhe matësit dhe janë bërë analiza për burimet e ndotjes dhe për shkaktarët e gjendjes që ne kemi na sot, sidomos në sezonin e dimrit. Dhe ka dalë që përpos Kosovës B janë edhe ekonomitë familjare që përdorin qymyrin për ngrohje, e po ashtu është edhe transporti, pra janë veturat. Nëse gjitha këto fusha do duhet të intervenohet për të arritur cilësinë e ajrit në Prishtinë. E para, përsa për këtë Kosovës B, është projekti për vendosjen e filtrave, dhe është projekti i cili është në vazhdim me sipër, i cili do të rriste cilësinë e ajrit në Prishtinë duke filtru pluhurin që vije. Tu parasysh që sa vjen dëgjojmë për çat projekt, kur kryhet? Ato administracja, po kalojmë tash për një të si projekt e dim që është në fazë në zbatim e sipër. Kosova është ndotës më i vogël, pse është termocentrali më i vjetër, për shkak se i ka filtrat e vendosur rishtras. Pra duhet të vendosen filtrat për sa i përket cilësisë së ajrit. Kjo nuk e zvoglon CO2-shin, por e ndal pluhurin, ato grimcat 2.5 dhe të bëhen që janë. Ndërsa, në fushën e transportit, është e domosdoshme që në planifikimin urban të gjitha zonave të bëhet plani i mobilitetit, plani qëndrueshëm i mobilitetit urban, në mënyrë që të eviton të zvoglohen veturat nga zonat qendrore, zonat e dendura urbane, të jepet përparësi
formave tjera të lëvizshmërisë, pa biçikletës e ecjes në Kambëshu deri te trafiku urban, dhe duke vendosur masat e kontrollit të cilësisë në emisionet e veturave që janë. Ka kërkesa që edhe ide që në të gjitha veturat që sot operojnë në Kosovë, qoftë çfarë lloj viti që kur do të jenë importuar ato, që t'ju vendosën filtrat të cilët do të kishin me zvoglu këto emisione, është çështje që duhet të shqyrtohet se sa është realizueshme. Dhe në këtë pikë mbetet për të shqyrtuar për periudhën që vjen. Sa i përket Ndërsa, ngrohjes, për sa i përket ngrohjes nëpër ekonomitë familjare, a ka shansa me pa ministrinë tu e ndalu përdorimin e qymyrit për nxemje nëpër shtëpia, apo tu e ndalu ndalimi i drurin? qymyrit për ngrohje nëpër shtëpia është një detyrë jo e lehtë për një arsye. Sot kush përdor qymyr? Përdorin qytetarët më të varfër të vendit tonë. Në zonat periferike nuk e përdor qymyrin, dikush u shka mundësi me përdor diçka tjetër. Pra, Më falë veç, i shohim që baftoret mes Prishtinës të përdor qymyr. I shohim disa shtëpia. Po flasim prej raporteve që i kemi prej gjajkës japoneze. Pra janë ekonomitë familjare në zonat periferike që përdorin qymyrin për ngrohje, për të cilat janë dy projekte, të cilat i pari është në zbatim e sipër, që e përmendi Ministria Solar, është ky prodhimi i termoenergjisë prej diellit, që është një projekt i ri, që do ta furnizoj zonën, një pjesë e zonës urbane të Prishtinës, e cila pritet që në të ardhmen të urbanizohet me densim më të lartë, por që aktualisht ka banim individual, dhe kjo ngrohje do të mund të ndihmon të ata që të evitojnë përdorimin e qymyrit, po fjalë për zonët ku përdoret më shumë qymyri, dhe dyta projekti tjetër, me cilin jemi në Bankën Evropiane në negocim, është projekti i cili ka komponentat e renovimit të shtëpiave dhe krijimit të kushteve më të mira, rritjen e cilësisë së jetës në vendbanimet informale, ekzistuese, të cilat janë qoftë në proces legalizimit, qoftë edhe jo, ku të rritet cilësia e jetës në to duke i zvoglu emisionet, duke i ndrru dritaret, me kredite të cilat do t'i ndihmoj Qeveria e Kosovës bashkë me Bankën Evropiane. Projektet të tilla janë projekte të cilat mund të shoqërohen edhe me subvencionime të pajisjeve, të cilat do ta evitonin qymyrin. Kur po thoni mund, kur do të mund ta shohim a mund apo jo, sepse shtëpitë individuale e kanë fjalën. A kanë me pa subvencionim? Kur do të mund ta shohim? Po po flas që problemi i cilësisë së ajrit në Prishtinë është problemi i cili vazhdon me vite dhe vetëm analizat e burime nga projektet e gjajkës kanë marrë vite. Tash kemi arrit në pikën kur kemi strategji të veprimit për sa i përket eficiencës, dhe janë marrë tash kuptimin e eficiencës së energjisë, Departamenti i Ndërtimit të ne, mendimin e organizatave ndërkombëtare, ka arrit me vendos standardet dhe deri në vjesht do të caktohen, do të qiten edhe certifikatat për objektet, për emitimin e objektet, që do të mirën masat edhe nga ana e inspektoratit për vendosin e termoizholimeve të duhura në funksion të zvoglimit të humbjeve, pra kjo është multisektoriale. Nuk mund të themi vetëm kështu qysh kemi evitu qymyrin. Okej, mund t'ju blejmë termopompa familjeve, atë termopompën që e përmendi. A mund të filloni qashtu? Problemi njëjtë, strategji e njëjtë, vetëm pak, a mund të filloni. Strategji e njëjtë e ngjashme përdoret për Prishtinën, për Sarajevën dhe për Shkupin. Janë 3 kryeqytete të cilat e kanë problemin e njëjtë. Ama bashkë problemin e natyrave të njëjta. Përdorim të qymyrin në ekonomi familjare, veturat dhe nga termocentralet. Dhe krahasimi këtyre politike dhe çka adaptohet në secilin do të nënkuptonte në përputhje me rrethanat edhe të veprojmë. Por gjithsesi në secilin prej këtyre fushave është punu dhe punohet, edhe në fushën e eficiencës së energjisë, pra edhe në fushën e projekteve konkrete, që sapo kemi nënshkruar edhe me WBIF-in, edhe me UN Habitatin, me këtë projektin që do të ka të bëjë me banimin adekuat që nënkupton lagjet ekzistuese, t'ju përmirësohet cilësia e jetës duke i riorganizuar ato në funksion të hapësirave publike, dhe komponenta tjetër shumë e rëndësishme është rritja e cilësisë së jetës në funksion të renovimit të shtëpiave
me idenë që t'ju zvoglohen humbjet energjetike, pra të Mirë. shtohet eficiencë. Po duhen që të moment me përfshi, zonja Kumbara, a keni ndonjë shembull të mirë në problemin që e përmeni zotnia Aliu, të transportit? Nuk po ju pys për energji eficiencë nga se jeni prej një veni ku keni shumë nxehtësena edhe s'keni qymyr, po çka keni të ngjashëm është niveli vjetërsisë së makinave dhe dëshirën e pasionin e madh që e ka shqiptari për me shku gjithkun me një makinë edhe me ardhë prej diasporës me e konsideru si trofe edhe sukses një makinë 3 apo të vjetër që bjen prej diasporës. A keni mujt ju në Shqipni me apliku standardet të tilla që filtrat e makinave reflektojnë atë çka është në realitet e jo makinat më të vjetra të bëhemi shqiptarët posedues apo të bëhemi territoret, cilat i bëhemi vorrezat makinave të vjetra të Evropës. A ndru mentaliteti? A keni mujt me ndru mentalitet në qëta aspekt? Si kur ndrodhe mentalitetin pak vite, në pak dekada, do kishte qenë një lumëturi shumë e madhe për gjithë politikëbërësit, por ashtu si thash pak më parë, ato 10 centimetrat brenda kokës sonë është më e vështira me ndryshume. Prandaj për ato saj aplikojnë ligje prohibitive, ndaluese, siç ajo që thash më përpara proceset. Kemi filluar përveç sigurisht që kemi rritur filtrat e kontrollit për sa i përket kolaudimit të makinave dhe nivelin e taksave ndogan të vjetërsisë, është e pamjaftueshme sepse prapë qarkullojnë. Jemi shumë më mirë se 10 vjet më përpara, po prapë kanë qarkullim makina të cilat janë problematike. Ama nga ana tjetër, unë prapë besoj shumë fort tek mjetet të cilat edukojnë. Për shembull, edhe në kuadrin e kursimit të energjisë, ne kemi filluar me urdhër të ministrit mjedisit që përfaqësoj në të gjithë qendrat kryesore të Shqipërisë, që janë 12 qendrat e 12 qarqeve, të dielën e parë të çdo muaji e kemi shpallur ditë pa makina. Ndërkohë, Bashkia e Tiranës, që është dhe bashkia më e madhe, ku dhe niveli ndotjes për shkak të qarkullimit të madh të makinave, jo vetëm të banorëve të Tiranës, por dhe të makinave që hyjnë nga të tjera komuna të Tiranës në Tiranë, pra nga të tjera komuna të Shqipërisë në Tiranë, është shumë i rritur, e ka shpallur çdo ditë të diele, ditë pa makina, në akset kryesore. Nga ana tjetër, kjo është jo vetëm për të ulur nivelin e ndotjes së ajrit për shkak të gazrave të makinave, por ka dhe një efekt tjetër që më duket shumë i rëndësishëm, efektin e socializimit, efektin e shëndetit njerëzve të cilët ecin në këmbë, janë me familjet, në kompensim të kësaj bashkit po ofrojnë pikërisht në këto dita paketa me aktivitete në rrugë, në ato rrugë ku zakonisht gjatave ose ecet me makinë, ka aktivitete kulturore, sportive për t'i nxitur njerëzit dhe të ndërveprojnë me njëri tjetrin, po dhe të jenë më vetvetja në kuptimin fizik edhe në kuptimin e komunikimit. Kështu që është një projekt në cilin ne do të vazhdojmë ta mbajmë për të shkuar që në të gjitha bashkitë kryesore të Shqipërisë të diela të jenë ditë pa makina. Përveç kësaj, dua të theksoj një gjë tjetër. U fol për hapësirën e gjelbër. Vërtet nuk kemi qymyr, nuk kemi ngrohje me qymyr, por nga ana tjetër na duhet të rrisim hapësirat e gjelbërta. Është bërë një punë shumë e madhe këto vite duke shkuar hapësirat e gjelbërta brenda blloqeve të banimit, por edhe në shkallë republike, ne kemi marrë në janar 2 vendime shumë të rëndësishme, të cilat i rrisin ato që ne quajmë zonat e mbrojtura natyrore, nga 17% e territorit që ishin deri para një viti, në 21%. Angazhimi ynë është që deri në vitin 2030 është një angazhim ndërkombëtar, ta çojmë te pjesën e territorit zonë mbrojtur natyrore në shkallë të ndryshme mbrojtje deri në 30%. Nuk është pak, por kjo nuk mjafton. Sepse nga ana tjetër, na duhet të ecim dhe duke i propozuar banorëve, bashkive, modele të qëndrueshme zhvillimit. Që do të thotë, ne kemi turizmin degën kryesore të ekonomisë. Atrakcion për cilën kemi detin, kemi trashëgimin kulturore, dakor, por kemi dhe zonat natyrore. Nëse zonat natyrore nuk i klasifikojmë dhe nuk zhvillojmë aty projekte të qëndrueshme që përfshin komunitetin, që japin një rol të rëndësishëm gruas, dhe dua të theksoj pak më parë atë çka tha kolegja ministrja,
është shumë i rëndësishëm roli i gruas sepse sado që nuk është i lexuar drejt për drejti, roli i saj aktiv në ekonominë e zhvillimit qëndrueshëm për mua dhe besoj për konceptin që ne ndajmë gjithë bashkë është themelor. Në agroturizmin që po zhvillohet në 5 vitet e fundit në Shqipëri, pjesa më e madhe e këtyre agroturizmeve të cilët në një farë mënyre arrin të gjejnë një ekuilibër midis natyrës, që ashtu siç na është dhënë ekonomisë bujqësore, por edhe zhvillimit të ekonomisë turistike, gruaja ka një rol shumë të rëndësishëm, sepse i rikthehet traditës, ashtu siç kurse dikur ka mbajtur shtëpinë me ekonomi si ambis, tani duhet të mbajë biznesin e vogël të familjes. Pavarësisht se shpesh këto biznese janë të regjistruara juridikisht në emër të burrit, është gruaja ajo që i mban, që i mikpret mysafirët dhe që e zhvillon ekonominë agroturistike. Të gjitha këto janë element edhe të zhvillimit të ekonomisë, sepse njerëzit duhet vazhdojnë të jetojnë, por edhe të ruajtjes së disa vlerave natyrore pa pas nevojë me betonizu gjithçka për ta bërë atë ekonomi. Janë koncepte që po futen duke investuar privatët, duke i subvencionuar dhe ne prej 5 vjetësh japim 2 subvencione të dedikuara në vit, një prej fondeve të BE-s e një prej fondeve të buxhetit publik për agroturizmin, për zanate tradicionale, të gjitha këto në funksion të turizmit. Kjo ka bërë që sot vetëm në harkun e 5 viteve të kemi në Shqipëri mbi 260 agroturizme, të cilat i kemi tashmë dhe në një aplikacion në telefon, ku çdo kush që vjen edhe këtu përfitoj nga ky ekran për t'i ftuar të gjithë miqt, gjithë mysafirët që vijnë prej Kosovës për turizëm. Nuk kemi vetëm det dhe nuk kemi pse shkojmë det, kemi një natyrë shumë të bukur të njëri tjetrit të cilin duhet ta njohim. Ashtu sikurse amatorët e skive gjithmonë shumë po shkojnë në Brezovic me bë ski dimër, ejani edhe jashtë sezonit verës me bë turizëm edhe në thellësi të maleve të Përmetit, edhe të Tropojës, edhe të Korçës, ku ka bujtina shumë të këndshme, ku jo vetëm ka atraksione natyrore, por sidomos lidhin edhe miqësinë dhe le ta quajmë një turizëm njerëzor. Faleminderit. Shpresoj që do t'ju ndihgjojnë si të mos ata që i kanë këmbët më të forta. Shumë ma lehtë është me shku në deti me najnë plash, se sa me hyp maleve, por pajtona me ju që duhet me vizitu malet gjatë gjithë vitit. Këtu zonja Rizvanolli është pyetja kryesore, ndoshta edhe $1 milion e strategjisë energjisë që kam uqi ditë venvijim, që e di në cilin po punoni një kohë gjatë, është Kosova A, rindërtimi Kosovës A. Komisioni Evropian e ka bërë qartë që duhet më mshel, ju a keni plan me rindërtu apo me mbyll? Çka është strategjia e qeverisë Kosovës? Faleminderit Jeta, para se të dalë të kjo janë disa tema të cilat Ministri Aliu veç i përmendi shkurtimisht, mirë po për të cilat mendoj që është shumë me vlerë të shtohen edhe disa informata. Sa i përket pyetjes juaj për filtrat në Kosovën B, parashihet që gjatë vitit të ardhshëm të kryhen procesi i dilatimit të bojlerëve, i cili duhet i parapri instalimit të filtrave, për të cilën tani më ndoshta keni dëgjuar se janë bërë të famshme. Për bojlera janë bërë të famshme. Kur përfundon, veç kur përfundon? Filtrat në vitin 2024 dhe 2025. Përveç filtrave parashihen edhe investime në ngritje të eficiencës së këtyre kapaciteteve që gjithashtu indirekt ndikon edhe në nivelin e uljes së ndotjes. Do me thonë, projekti i filtrave edhe njëherë, donacioni e EU-s përfundon realizimin 2024. 2025. 2025. Në njërën njësi vendosen filtrat 2024, në tjetrën në vitin 2025. Po. Sa i përket ngrohjes, si që përmendi Ministri Aliu, janë disa çështje të ndërlidhura. E para dhe e rëndësishme që u përmendi dhe previsorit më herët, dhe që është një temë, një prioritet e cila për herë të parë po e merr këtë cilësimin si prioritet dhe trajtimin e duhur në këtë strategji dhe në këtë qeveri, e kjo është eficienca e energjisë. Para se të flasim për ndërtime të kapaciteteve të reja e për të plotësuar kërkesat për energji të cilat janë në rritje, duhet të mendojmë se çfarë mund të bëjmë në mënyrë që ta shfrytëzojmë energjinë në mënyrë më eficiente dhe të kursejmë më shumë energji. Kjo po bëhet gjithnjë më shumë prioritet edhe në Bashkimin Evropian, sidomos tash pas luftës në
Ukrainë, ku synimi kryesor është që në afat të shkurtër, përmes kursimit të energjisë dhe përmes eficiencës të përballohen sidomos dimrat e ardhshëm, por jo vetëm dimrat e ardhshëm. Nga ana tjetër, duhet të gjenden mënyra alternative sigurisht. Aktualisht është duke u zhvilluar një studim i fizibilitetit për ngrohje qendrore në 8 komuna, jo në Prishtinë, por domethënë 8 komuna të tjera. Cilat? Janë 6 komunat e mëdha plus 2 komuna të vogla, të cilat janë Drenasi dhe nuk po më kujtohet momentalisht e fundit, po sido që tjetë mendoj që në këto komunat më të mëdha ka më shumë potencial për shkak të ekonomive të shkollës. Përveç që do të shihen këto mundësi dhe gjithashtu e kemi mësimet të nxjerra nga ngrohtoria e Gjakovës me biomasë, e cila është vënë në funksion dimrin e kaluar, dhe ky studim në kombinim me mësimet e nxjerrura nga Gjakova do të na udhëzoj për vendimarrje në të ardhmen. Nga ana tjetër duhet të mendohet edhe për shtëpitë individuale, sigurisht. Çfarë mund të bëhet këtu? Promovimi i mënyrave më eficiente dhe më pak ndotëse, sigurisht që duhet të promovohet. Pyetet se kur, besoj që si vjet veç do të fillojmë me skema të subvencionimit të promovimit të mënyrave më eficiente dhe më pak ndotëse për ambientin, duke përfshirë potencialisht pompa termike, por potencialisht edhe sistemet e ngrohjes me pelet. Përndryshe, një fakt që e kam mësuar vetëm pasi jam bërë ministre, është që në fakt problemi kryesor i ndotjes në Kosovë vjen jo nga qymyri, por nga druri, i cili përdoret në masë më të madhe, mirë po duke qenë se është i lagësht, në fakt gazrat që lirohen janë edhe më të dëmshëm për shëndetin se sa qymyri dhe nga ana tjetër përdoret në masë më të madhe. Do me thonë, edhe në këtë aspekt, përveç anës qëndrueshmërisë në mënyrën se si pritem pyetjet e tjera të cilat duhet të adresohet gjithsesi në të ardhmen, duhet të kemi kujdes dhe çështja e ngrohjes duhet të adresohet. Në fakt, problemi kyç i joni në sektorin e energjisë në fakt vjen si rrjedhim i përdorimit të burimeve qoftë jo të qëndrueshme, të dëmshme ose ekonomikisht jo të levërdishme për ngrohje. Dhe kjo është diçka me adresimin e këtij problemi në masë të madhe do të adresohet edhe problemi i energjisë në tërësi. Sa i përket Kosovës A, në strategji janë shqyrtuar 2 mundësi, në fakt 3 mundësi. Investimet në një njësi të Kosovës A, në 2 njësi të Kosovës A, ose në asnjë. Në rast se bëhen në 1 ose 2 njësi investimet, këto njësi ose kjo njësi do të operonte deri në vitin 2028 me kapacitet të plot, ndërsa deri në 2028, ma shumë jo. 2028, ndërsa pas 2028 nëse bëhet investimin 2 njësi, do të bëhet 2028 prap. Për të dyat është 2028. Sa pare ishin dashur mu harxhu parafërsisht për me funksionu deri në 2028? Çfarë investim? Ta përfundoj. Ndërsa pas vitit 2028 do të mbeteshin ose do të mbetej si rezervë strategjike e cila do të përdorej në muajt e dimrit dhe potencialisht në momente të krizave siç janë këto, të cilat shpresoj që nuk do t'i kemi në të ardhmen, mirë po aktualisht situata nuk po duket optimiste. Këtu pyetja, sa na kushton ky investim që me ditë a ja vlen baraqiron që veç dimrit me shfrytzu. Sa kushton me renovu Kosovë një njësi, 2 njësi, përafërsisht, si jam të fol për çmime sakta. Përafërsisht sa parë ishim dashur me një vlerësim që është dhënë është 120 milion euro, për t'ju dhënë një ide, kjo është vlera e subvencionit të dhënë dhe ose të zotuar për këtë dimër. Edhe po flasim për siguritë të furnizimit, e cila është 120 milion, apo të 2 njësi? Një njësi. Do me thonë 240 të 2 njësi të t'na kushtonte. Mirë, a kjo është një vlerësim fillestar. Veç sa do t'ja zgjat jetën Kosovës B çto filterat që do të shiten deri 2025? Deri kur Kosova B mundet me funksionu me çta filtera? Nuk e di ko zgjatjen e filterave në mënyrë specifike. Po parashihet që për jetë gjatësinë për sa do të përdoret do të jenë të mjaftueshme. Okej, Visar. Okej, faleminderit. E more përgjigjen për 3 opsionet.
Po, atë shumë cilën opcion po e përkrah qeveria, realisht se strategjia bëhet në atë mënyrë që vendosin disa prej opsioneve dhe në fund qeveria është ajo që kallzon cili prej opsioneve do të shtyhet përpara, mirë po cili do prej opsioneve që shtyhet përpara. Unë mendoj që çka nuk duhet me bë është që vetëm me po çka kanë bërë qeveritë e tjera dhe gabimet e njëjta mos më bë. Pra, mos me vendosni projekt në strategji dhe tash që me dala ai projekt tepër i nevojshëm, na me i nal projekte tjera ose me ul potencialin e projekteve tjera, për shembull për prodhim të energjisë. Shembull njëra prej sektorëve që nuk duhet më ndal, po duhet shumë u shty përpara, është çështja e energjisë solare. Domethënë kur po flas për energji solare, po flas për dy llojet e prodhimit. Pra po flas për biznese të cilat normalisht investojnë dhe prodhojnë ato dhe e shesin, pra kur është komerciale, dhe energjinë solare që bëhet për vetë konsum. Kjo për vetë konsum është jashtëzakonisht e rëndësishme. Ne i kemi pasur një debat sfundi për këtë çështje dhe kemi pasur që ka vizione të ndryshme se sa kemi potencial për me prodhu. Shembull, një studim i USAID-it thotë 250 megawatt kemi potencial me i prodhu deri në vitin 2030, ndërsa sektori privat thotë që kemi mundësi edhe më shumë me prodhu, por normalisht janë disa barriera që aktualisht janë duke pengu. Ata i përmenën faktin që paneli solar nuk ju ka hek të vëshëja. Paneli solar vazhdon as pak mos mu subvencionu apo faktura e rrymës pesaj. Qëto pri barjerave që e nalin... Çështja e TVSH-s realisht i pengon shumë familje që dojnë me investu, për shkak se nëse jeti biznes dhe don me investu për vetë konsum, TVSH-ja të kthehet. Po kur je familje, je konsumator i fundit, atëherë ti çat panel solare ki me automatizëm më shtrejt se sa që e bën investitori dhe paramendoni sikur na ti kishim do ka 50 milionë euro në vjet me subvencionu një pjesë të investimeve që i bojnë familjet, normalisht e ulim kohën e kthimit të atij investimi dhe normalisht kjo e stimulon shumë secilën familje që me investu panele solare për vetë konsum, normalisht në fund të ditës, kjo e ndihmon shtetin, për shkak se kemi me prodhu ma shumë energji të pastër dhe kemi me konsumu ma pak energji që prodhohet prej termocentraleve. Dhe unë zakonisht kur flas me njerëz të sektorit, them që ka shumë familjet kosovare që jetojnë në Gërbet. Dhe ato familje kanë investu ka 100.000 euro në shtëpi, të cilat banojnë 3 javë, 1 muaj ditë gjatë kohës sa rrinë në Kosovë. Pra, këta qytetarë, diaspora jonë dënë me investu në venin tonë, me ndërtu me pas një shtëpi, unë jemi bindur që ata dojnë me investu dhe në solare. Vetëm dojnë incentiva që ato me pas solare dhe na me i shfrytzu për prodhim, dhe normalisht kur po flas për me stimulu prodhimin e energjisë solare po dhe të erës, gjithmonë duhet me pas parasysh që nëse rrisim prodhimin në këto dy që janë të pastërta dhe kanë dome më të vogla në ambient, atëherë kemi domethënë ai njësia termocentralit Kosova A, edhe nëse jetë në funksion, ka më lëshu pak ma pak, ka me pas nevoj më lëshu ma pak. Mirë po nëse na në farmënyre i mbysim investimet, ose nuk i lojmë shumë me u zhvillu, nuk i stimulojmë shumë, atëherë kemi pas nevoj normalisht për termocentrale, dhe askush nuk mund me dalë me thonë në kohë dimrit, kur rritën çmimet, kur ka mungesë të energjisë elektrike, nuk po e lëshojmë termocentralin se po na ndodh se fund ditës dami prej mungesës së energjisë është edhe më i madh. Pse zonja Rizvanolli po e di që po e shihni që të ardhmen do ta subvenciononi atë energjinë eficiente, po pse deri sot jeni vonu me dhanë çfarë do incentive për me stimulu energjinë panele solare? Pse ju ka dashur ka shumë kohë? Nuk kemi vonu, ka arsye pse është bërë kjo, ose pse nuk është bërë kjo, dhe ka arsye pse kur të bëhet duhet bëhet me kujdes. Gjëja e parë për të pasur parasysh që aktualisht çështja kryesore janë barierat byrokratike e jo incentivat financiare. Ne aktualisht nëse do t'jepni bariera, nëse do t'jepni incentiva financiar, përderisa nga ana tjetër ka procedura byrokratike të tilla që e pengojnë, atëherë çfarë jemi duke bërë ne si shtet, është që janë disa bariera dhe nga ana tjetër po në mënyrë financiare po i nxisim njerëz për me i kalu këto bariera. Si gru që je dy sene me i bot një të kohë, a si s'është mundën të dyjat një të kohë? Edhe barierat, edhe stimulime? Jo një janë qindra që jemi duke i bërë. Edhe janë çështje të cilat kjo mandej barierat. Byrokracia s'ka ndru që një vjetë, incentiva s'ka. Nëse më lejon me përfundu, edhe me përfundu argumente tjera, se është një zinxhir i çështjeve këto që lidhen njëra me tjetrën.
Bariera birokratike deri në një masë ka arsye pse ekzistojnë, jo të gjitha edhe jo në masën që janë të legjitimuara, të them ashtu. Mirë, po për disa prej tyre dhe në një masë ka arsyetime të mira pse ato ekzistojnë. Një prej tyre është kapacitetet teknike të rrjetit. Dhe kjo është në fakt bariera kryesore për të pasur mundësi për të instaluar panele solare dhe për të pasur mundësi për të kthyer pastaj energji në rrjet. Nga njëra anë duhet jetë rrjeti mjaftueshëm i zhvilluar që të jetë i sigurt. Nga ana tjetër, përveç kësaj, përveç investimeve në rrjet, e kemi edhe skemën mbështetëse, e cila aktualisht i favorizon ata që kanë panele solare në kurriz të atyre që nuk kanë panele solare. Do thotë, duhet të rishikohet edhe skema në mënyrë që barat të mos bartet në mënyrë jo proporcionale e kostove të distribucionit në radhë të parë, mirë po jo vetëm të mos bartet në tarifat të konsumatorët e tjerë të cilët nuk janë aq të pasur sa të jenë në gjendje të bëjnë panele solare. Tani, ZRE-ja duhet të ketë të gjitha këto parasysh në mënyrë që t'i bëjt të gjitha ndryshimet e duhura në pikat e duhura dhe në masën që nuk e dëmton as rrjetin, as konsumatorët e tjerë. Sigurisht që po. Jo vetëm që jemi duke folë, ata janë duke punuar në këtë aspekt. Edhe ata janë duke u marrë me qindra gjëra paralelisht, sido që tjetë mendoj që është shumë temë interesante dhe me rëndësi për të sqaruar për publikun kjo. Absolutisht që ka kapacitete shumë më shumë se sa që shfrytëzohen aktualisht, absolutisht që duhet të ketë nxitje për të shfrytzuar ato, mirë po nga ana tjetër duhet të jemi të kujdesshëm që nxitësit që jepen të jenë në përputhje me kapacitetet që rrjeti mund të përballojë dhe nga anën tjetër me kornizën rregullative e cila është duke u rishikuar. Projektet shfrytëzimi i kulmeve të shtëpive për shembull, posaçërisht atyre të pabanuara, prapë edhe kjo lidhet me gjendjen e rrjetit, mirë po nga ana tjetër lidhet edhe prapë me kornizën rregullative, e cila aktualisht nuk ekziston për projekte të tilla, e cila do të duhet të zhvillohet në të ardhmen. Projektet e komunitetit gjithashtu, ku banorët e një lagjeje ose bizneset e një lagjeje instalojnë panele solare dhe shfrytëzojnë energjinë e prodhuar brenda lagjes së tyre, që do të thotë vetë krijojnë atë balancimin që mos me pas nevojë me kthy shumë energji në rrjet, por ndryshe problemi i rrjetit nuk është vetëm si të themi vetëm i gjendjes së rrjetit në Kosovë, cila është edhe më e keqe se sa në Evropë, mirë po Gjermania ka pas një problem të tillë para disa vitesh, kur me nxitjen e vetë konsumit të lartë kanë ardhur në probleme të mëdha në sistemin energjetik si pasojë e disbalancit, për arsye se të gjitha, sidomos rreth mesditës, kur ka pasur më shumë në ditë që ka pasur shumë diell, të gjitha këto kanë prodhuar në një masë të madhe, e cila nuk ka mundur të konsumohet në atë moment. Edhe këto janë të gjitha aspekte teknike të cilat duhet të merren parasysh. Sigurisht që do të bëhen dhe duhet bëhen, mirë po gjithmonë duhet të jemi të kujdesshëm në hapat dhe me çfarë dinamike i bëjmë këto projekte. Dhe nga ana tjetër ti nxisim deri në masën që ato janë të qëndrueshme aktualisht. Visa? Faleminderit shumë, u përmend realisht çështja e rrjetit, është e vërtetë që nëse instalon panele solare në shtëpi, shkaktojnë të lashën në rrjet, mirë po duhet pas parasysh që e para e kemi një projekt të baterive, që mundet me absorbu një pjesë të rrjetit, e dyta duhet me mendu për te Kosovës në kuptimin e bashkimit me tregun e Shqipërisë, për shkak se është diçka që duke ndodhur, kështu që nëse na prodhojmë më shumë energji gjatë verës, kjo nën kupton që qatë energji mujna me dërgu në Shqipëri, kur kanë nevojë shumë ma shumë për energji për shkak të turizmit që është atje. Dhe e treta që vëdu me cek është çështja e rrjetit. Do më thonë, çështja e rrjetit të energjisë është njëra prej rekomandimeve që del prej këtij studimi, dhe rekomandimi është që na duhet me gjetë alternativa e para me prit prej kecit që bën investime më të mëdha në rrjet, pra më shpejt me trendin më të shpejt të përmirësimit të rrjetit,
e para për me ul, vjedhjen e energjisë elektrike, humbjen, edhe humbje teknike, mirë po edhe vjedhjen duke instaluar një sort të mençur, dhe e dyta normalisht edhe KEC-i edhe shteti duhet me ju akomodu kërkesave që vinë prej qytetarëve. Pra nëse ka interesim për investime solare, na duhet me pa cilat janë, a kena na mundësi, me ecë pak më shpejt. A kena mundësi për shkak mundësu KEC-it me marr kredi, në kredit but dikon mënyrë që me rrit trendin e investimeve dhe kjo mu përmisu rjeti ma shpejt se sa që është duke shku aktualisht me rjetë. Domthonjë që kjo sa i përket rjetit dhe normalisht çështja e bashkimit të tregut me Shqipërinë është njëra prej shpëtimeve, nëse mund të thonë ashtu, për sektorin e energjisë, dhe unë këtë çka kisha sugjeruar është me pa mundësinë edhe për investime të përbashkëta të dy shteteve në projekte, cilat na mundsojnë me menaxhu shumë më mirë rjetin. Mirë, po du pak me ndru kohjen e diskutimit, për shkak se përveç anës teknike, problemi më i madh i qytetarëve me pushtetet, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëni, ka qenë mos përfshirja e tyre në debate për shkatrimin që ka ndodhur këto 20 vjet e fundit. Sidomos Ministria e Ambientit, Libon, ka qenë e njoftun edhe po vazhdojnë qytetarët, si ata të Klinës që i patëm studio, e me cilët keni diskutuar edhe ju. Me na kallëzu faqet të debateve, sa përsye faqet që janë bërë publike, në cilët janë nënshkruar 8 veta, ashtu si shtan, për me lejuni cimentore në Klinë, e njëjtë është për krejt hidrocentrale që janë ndërtu. Krejt debatet publike, letrat kur i kemi analizu të Ministrisë Ambientit, ka qenë me gjysën e prej njerëzve të nënshkruar punëtor të Ministrisë, edhe një 4-5 banor që janë thirr aty. Po më intereson çysh po ndrën raporti i qëti pushteti sot që e kemi me qytetarin. Sa po i përfshinin debate publike? A është ndru diçka drastikisht në çysh po e ndigjoni publikun? Qysh po ndrën që ky mentalitet? Për anës së Ministrisë, njëherë duhet që të sigurohet transparenca e plotë në të gjitha procedurat. Pra, për post transparencë në procedura, duhet transparencë e plotë në qasjen e dokumente dhe të krijohet komunikimi i rregullt mes Ministrisë dhe qytetarit, që është mënyra formale, po flasim përmes faqes, përmes transparencës. Kjo është, themi, e nënkupton obligimin e institucionit karshi qytetarit për transparencë të plotë. Por kjo nuk mjafton. Gjithmonë duhet me qenë edhe më proaktiv më tej, edhe drejt të diskutimeve, debateve vazhdueshme, të cilat vërtet kanë qenë dikur formale. Por duhet mos harrojmë diçka. Institucionet në vendin tonë, prej pas luftës së kënej nuk kanë mund asnjëherë me përcjell zhvillimin që ka ndodhur. Prej mas luftës, qoftë në fushën e ndërtimit, qoftë në çfarë do lloj zhvillimi, proces zhvillimi, institucionet e Kosovës kanë qenë të dobta për me përcjell ato. Ta zonë, nëse sot i ki 75% të ndërtimeve në qytetin e Prishtinës pa leje, dhe planin e parë regulative ke pas në vitin 2005, prej vitit 99 deri në vitin 2005, ka pas zhvillime të cilat institucionet e Kosovës, as u kohët përkohshme ato në mikut, as që kanë pas mundësinë që t'i përcjellin ato. Dhe gjithmonë institucioni ka qenë qoftë me planifikim, qoftë me inspektim, qoftë me regulativa, me këtë ka qenë gjithmonë mbrapa zhvillimeve që ka qenë. Dhe në këtë pikë ka progres, mund të themi që i afrohet deri dikun, po pothuaj gati të gjitha projektet, qoftë private, qoftë ato shtetërore, investimet kapitale, nuk ju kanë nënshtruar procedurave të mirëfillta edhe të aspektit mjedisor, edhe të aspektit të lejeve ndërtimore që nuk kupton ligjin. Tash, zbatimi i ligjit në këtë pikë do të nënkuptonte për shpejtim të vazhduar dhe atë jemi duke bërë përpjekje për me bërë. Mirë, në rastin e Klinës, veç kallëzona, pak spjegona çysh ke vendos me bë pezullimin. E para, në rastin e Klinës e kemi shqyrtu komplet situatën para një farë lloj shqyrtimi preliminar të kërkesave të qytetarëve dhe të gjendjes duke i pasur lejet kur janë proceduar. Duke pas një shqyrtim të përgjithshëm, kemi vendosur me pezullu derisa të bëjmë atë shqyrtimin detaj. Ka gjasa që edhe ndalohen sepse mund gjinën eventualisht shkelje apo jo. Po definitivisht, mendimi qytetar është marrë parasysh shumë sepse edhe para protestës, edhe pas protestës ka ekzistuar komunikimi mes institucionit, mes kuvendit komunal, mes kuvendit të Republikës Kosovës, Komisionit përkatës edhe të qytetarëve.
ata janë që kanë protestu. Dhe ne përshëndesnim veprim tillë. Pra, Çka ndodh në rastin kur si komuna Klinës kërcënoheni me padi? Po na lejen që e kena fitu. Investitori thot i kom fitu, e kom kry para se me arti ministër. Duhet me pas parasysh që gjithmonë në këtë pikë ekzistojnë këto balancat mes të rreziqeve që mund të vijnë nga padit me gjyq dhe të drejtës së qytetarit. Duhet me shiku nëse vërtet procedurat janë respektuar. Në këtë rast, institucioni ka shumë herë që ka shkel procedura, po ka raste kur i ka respektu ato. Nuk kanë qenë asnjëherë të definuar mirë edhe çështjet e kritereve në VNM-t, në elaboratet mjedisore që janë trajtuar ose të shfrytëzimit të ujrave. Procedura nuk ka qenë mjaftueshëm transparente. Ka pas vonesa të panevojshme që kanë mund të ndodhin refuzimet që në fillim. Pra, të gjitha këto janë zbrastinë në sistemin aktual të cilat kërkojnë të përmirësohen, po këto përmirësime nuk ndodhin aq lehtë, sepse ka të bëjë edhe me kulturën e punës brenda institucioneve ku jemi sot. Por jo vetëm brenda institucioneve, përgjithsisht kultura e punës, natyra e punës brenda vetë shoqërisë tonë ndikon në ngadalësimin e të gjithë këtyre proceseve. Për çfarë po të pyes, i ke disa zyrtar, cilët ministri janë mësu me bëjë si debate publike me 8 veta. Po e përmeni 8-shin sepse që e fundit është me 8. Që ata zyrtar publik sot, kur bojnë debate të ardhshme, çka ka me bëjë? Që cili do projekti, cili do të mund të reaktivizohet, nuk mund të reaktivizohet pa pas debat të mirëfillt publik, sikur që është rasti e diskutimit vazhdueshme qytetarë që ndodhin. Kemi raste që zakonisht komunikon edhe ministria, po është edhe kuvendi, ai i cili arrin me komuniku dhe me ngrit çështjet edhe në raportimet që i bën ministria karshi kuvendit. Pra, veprimi në qytetar, kuvend, institucion këtë rast, mendoj se po funksionon më mirë se sa që ka funksionuar përpara. Dhe është komisioni parlamentar, i cili e bën presionin te ne, po aq fuqishëm sa bëjnë edhe qytetarët me protestë. Pra, çështja e ngritjes së problemit të Klinës, edhe problemit të Gurthyzë, janë disa probleme të Gurthyzë me cilat jemi të marrë, edhe me hidrocentralet. Por janë çështje të cilat jo vetëm që janë ngrit vetvetiu kështu, po ka qenë edhe komisioni parlamentar që i ka ngrit tek ne dhe i ka ndezë këta mekanizma. Por po ashtu edhe qytetarët që qohet të proteston, jemi të obliguar me ndigju dhe me marrë seriozisht mendimin e tyre. Në anë tjera, po flasim tash, ne do të dëshironim që të arrinim standardet qysh sot të Evropës në vitin 2050. Kemi dëshira ashtu me apo. Dhe na shpeshherë përpiqemi të bëjmë politika dhe projekte të tilla për të cilat Evropa mundi si t'ja ketë vëllu target vetës në vitin 2050. Nirvana na mund të arrim, po derisa të arrim nirvana na mundna me punu në përgatitje sipër deri në atë fazë. Do të kisha me undalë edhe me thonë, për të çështja e energjisë, si ministri, jemi duke punu dhe kemi çështjen prioritare për me identifiku sa më tepër lokacione pa dëmtuar tokën bujqësore, të cilat kanë insolim të lartë, të cilat lokacione për cilat mund të ketë energji, prodhim të energjisë me erë, në mënyrë që ta shtrojmë një mundësi, një rrugë që të bëjmë këtë tranzitin drejt energjisë së gjelbërt që tjetë në mënyrë sa ma pa trauma. Nëse vendosim na që sot me ndalim me këpu të gjitha, as këto s'ka na mujtë me realizu si duhet. Larg jemi ndaljes. Po, ndaljes tanishme. Investimet kanë qenë minimale energjitri për të shpër. Kur farë traume s'munësh me bo sa minimale kanë qenë energjitri. Presioni i këti dimrit nuk ka qenë vetëm me Ministrinë e Energjisë. Ka qenë mbi gjithë qeverinë dhe mbi ministrinë tonë. Pra kur ti detyrohesh që çmimin 34 deri në 37 euro për që e paguam për kekut, me shtu në 10 fish në saj, me pagu dimin 300 e sa, sepse të ka ra një blok i Kosovës B, dhe për një herë të detyrohesh me hup 100 milion euro në brenda një sezon, brenda një stine, ti ke mundale dhe me mendu që nuk është qa që lehtë themi na i mbyllim krejt këtu. Dhe kalojmë ka energjia solare. Po pajtona vetyvesh, masa saj traume, nale, masa saj traume, si ki as 10 milion dedikum për dimrin e ardhshëm me subvencionu energjinë solare. Ti ke kalun qas traume, edhe 100 milion i ki shpenzu, edhe nuk i ki planifikume as 10 për energji solare. Kalimi
në mod komplet të Jo komplet, energjisë së as 10 ripartishme. mëre, jo 10 mas 10. subvencionoje solare. Po, qëtë- As 10. As Nese, 10. tash po flas. Po ta marr shembull te mbetje, te trajtimi i mbetje. Hajde. Aktualisht në Bashkinë Evropiane ekziston një hierarki e trajtimit të mbetjeve, e cila i ka raportet e qarta të veta dhe targetet për vitin 2030, 2035, 2040, kështu me radhë. Neve na sugjerohet me i trajtu mbetjet qysh e planifikojnë ata në 2035. Kupton? Ti jepi opcion ton. Po, Veç a ki opcion. natyrisht e japim. Eh. Natyrisht e japim. Por du të them, trendi i gjuhës së flitet në sot në qarqet të cilat kërkojnë në Evropë me nalë, sa rrim me nalë, ta zonë incineratori që e ka dikund nëse synohet të ndejnë vitin 2035 deponit e fundme të bëhen të mrinë në zero, deponit e mbetjeve, ose deri në 2030 në tjenë 10%, tek ne projektet kryesore sot janë zgjerim të deponive, sepse hierarki më lartë, trajtim më lartë se ajo është ta zonë përpunimi për energji i mbetjeve, qoftë me që quhet kjo RDF, qoftë me prodhim të energjisë, eliminohet për shkak të eventualisht ndonjë ndikimi që mund ta ketë të jashtëm. Në ndërkohë që ndotjen prej metanit, që e ke në deponit ilegale, e ke shumë fish matron sekret. Prandaj duhet me pas një lloj për herë me pas strategjinë konform situatës rrethon në cilën je tu e respektua targetin e fundëm. Dakord jam, aty dojna me dalë. Por ama, mos presim që mund të dalim atje që shtash. Mund në 2050 në 2000. Veç nisja dika, po thojmë. Afroje. Jo nisja, po jemi të punu seriozisht këtë pikë. Mirë. Kupton, jemi të punu seriozisht këtë pikë, vetëm se tash, nëse të kemi mnajt mu kështu, pse i kemi deponit, pse sot kemi deponi, ta zom, e cilën e ki deponin e Pejësët, në gjendje tonë, e ki deponin e Mitrovicës, e ki deponin e Mirash, e ki deponin e Gjilanit, e ki deponin e Prizrenit. Të gjitha këto deponi E Mirashit kryesorja. Veç kallëzon për shembull me Mirash, a e keni gjetë lokacionin e ri. Ç'kjo fillim? Pro, ti po thu tash lokacion të ri për deponi të reja, po. E po tash Mas po tregoj, një viti a ki gjetë lokacion të ri. E po tash po ta tregoj historikun e deponive të Prishtinës. E di. Prishtina Kemi folë shumë. Prishtina ka pas deponin e cila diku nga viti 2005 me pare të Bashkimit Evropian është kapsullu edhe është mbyll. Me pare të ajo ndotje ka me nërtoksh aty. Me pare të Bashkimit Evropian e kemi hap deponin moderne të Mirashit. Cila sa më moderne. E cila sot është një bombë ekologjike, Po? e cilën tash na thojnë prapë. Do të kemi grant një pjesë do të kredi, një pjesë do të vetë e krejt, për me mbyll këtë deponi, Ç'kjo është deponia? për me hap një deponi tjetër. E çka po ti me bë? E po tash ka dalë. Jo Por ka nëse dalë. shkojmë Pas një vjeti e gjys. Nëse shkojmë në ciklin. A kinaj Nëse shkojmë në ciklin propozim. e vazhdueshëm, po kemi propozim. Cili o propozimi? Kjo është debati kryesor. Duhet me respektu hierarkinë e trajtimit të mbetjeve që ka edhe Bashkimi Evropian krejt. Duke punu prej çështjes së ndarjes, domethënë, e të krijimit të kushteve për reciklim, jo të shku të javëqu fillimisht me të parën kontejnerat të ndarë, banorëve të cilët përfundojnë prapë me një kontejner, domethënë, dhe të cilat çojnë deri në atë pikë. Pra kështu të mendu në mënyrë të vazhdueshme, s'kem që me bo tjetër e hapim një deponi të re. Dhe mas një 10 viteve, prapë do të me mbyll ato dhe me hap një tjetër, që është nga ka shku këtë cikël, ato dhe për këtë punë animojnë. Atëherë, çka kemi bo me deponinë e Mirashit? Sot, Prandaj, sot jemi në një moment kritik. po? Jo, për deponinë e Mirashit e parë është. A Projekti vendos? fizibilitet për mu mbyll, që kemi që me bo, na kemi gjendje të tepër të rënda aty. Duhet mu mbyll, Pra apo? që ajo duhet mu mbyll, është më e pa diskutueshme, sepse gjendja është shumë kritike, ajo ndikon në ujrat në A toksore. ke mujt me gjetë lokacion të ri? Edhe lokacioni i ri është gjetë, por, çka po dum? Po dum sigurin në këtë vend që në Kosovë, që e lokacioni i ri, eventualisht që bëhet deponia e re, që deponia e fundit në vendin tonë. Dhe që i bie që duhet me mbyllë edhe Prizrenin, edhe Pejën, edhe Mitrovicën, edhe Gjilanin. A është Lipjani? Po, Lipjani ka qenë një ndër opsionet. Po. A është vendos? Është në proces të jenë opsionet të u trajtu. Do me thonë halos është definitive. Apo? Plani hapësinor i komunës së Lipjanit e ka përcaktuar lokacionin, duhet të bëhen shqyrtime tjera që nuk kupton fizibilitetin dhe Do me thonë, është dakordimi kryetarit komunës Lipjanit me u Ka qenë formuate? plani hapësinor
Plani zhvillimor komunal, plani zhvillimor komunal I komunës, I cili e ka përpërta harta zonale. Dashte me intervenu, Sinja Rizvanolli. Po, për informim, thot nuk I keni as 10 milion pas krizës, nuk I keni as 10 milion për energji solare. I kemi subvencione, po. I kemi dhe deri në 15 milion, po nuk do të shfrytëzohet për solare, përveç fakteve që I përmenda më herët, do të me pas parasysh një sen. Problemi ju në kryesor është ngrohja, është dimri. Me energji solare, energjia solare, eficiencën e ka 17%, që do të thotë që brenda vitit, nëse e keni kapacitet prej 100 MW, mesatarish 17 MW në orë ka me I produ. Për dallim prej një termoelektroni që... Unë e komenu që 5 bloqet e Kosovës sa kanë morabilitu. Pra, kapacitetet ekzistuese kanë morabilitu. Shtu komenu, dhe në kom qenë më ka do në rejë. Po së qenë kanë veç 2, pra shumë ma gjelë bërë zësa që... Neve dhe 2 shumë po më na duken, varet prej Po mirë dhe po du ta them kështu... Gjeni mënyra tjera më të mira, si që kemi thonë edhe prej para një vite, po që janë edhe të realizushme. Edhe kime po. Me 240 milion, a disa investimin mund është me bo me 240 milion euro në energji tripërtetshme. Kështu që kur t'i qit një opcionet, do të kemi mundësi me i mat absolutisht I presim. Edhe veç na tregoni që janë të realizushme ekonomikisht edhe teknikisht në radhë të parë, edhe jemi shumë të hapur me ndëgjum. I kemi dhe deri në 15 milion, mirë po energjia solare nuk është zgjidhja, nuk është zgjidhja për ne momentalisht për ngrohje. Për ngrohje, për adresim të ngrohjes, pra. Aty e kemi problemin ne. Nëse 17 MW orë pesatarisht në 100 MW e energji solare t'i prodhon, paramendo sa është kjo dimrit në ditët e ftohta kur është dita më e shkurt edhe ndriçimi më I ulët. A ma keni përmes 15 milion me subvencionu qymyrin apo diçka tjetër? I përmena më herët opsionet. Do me thonë, nuk bëhen zgjidhjet në energji, njëjtë ka pasur ngjashëm, nuk po them që është I njëjti argument, mirë po kur e kemi subvencionuar energjinë vjet, në mënyrë që me parandalu, në mënyrë që me siguru sigurinë e furnizimit, me parandalu ndërprerjet e energjisë, kanë thënë pse po japni 120 milion për me subvencionu, pse s'po japni për ku e diun e subvencion të kësaj ose asaj e tjera. Gjandat nuk ndodhin brenda natës, nuk mundesh me thonë ti e ke pru sistemin energjetik, e ke pru ekonominë në një situatë ku nuk I as kapacitet e gjenerimit, as nuk e ke ngrit vetdijen se le me investu në eficiencë, po as më ju thonë qytetarëve që është kulturë, është mbrojtja e ambientit e shëndetit tonë dhe fëmijëve tu e paras tonë dhe me kursy, nuk e ke bo asnjë nga këto duke planifiku termocentralet mëdha dhe për mja arsyetu, mandej këto termocentralet mëdha të e ignoru eficiencën, në fakt të e hek blok tarifën që me rrit ma shumë konsumin, e ke pru sektorin në këtë ditë, edhe mandej thu pse po subvencionon ti sot për me ble energji sot, pse s'po subvencionon ngrohje qendrore e tjera. Edhe me dhonë ti grantin, me pas dhonë grantin për çka dush, pompë termike, pelet, çka do që është ajo. Imagjinoni, vjet me 24 dhjetor, tu dalë qytetari me blesa, më ka dhënë qeveria një grant 1-2-10.000 euro sa është ajo, me dalë edhe me ndru sistemin e ngrohjes brenda Ama verës me ja pas donë qatë grant, sot një vjet me ja pas donë. Prandaj ndohen... Kështë qenë më bo gati për dimër, si ata që gjatë verës bohen gati për dimër. Po vjen vera, për që ato po të pës, jemi tash maj në shtatorin, tetorin, nëntorin, po du me ditë që keni bo plan si qeveri, me subvencionu t'i qka tjetër përveç qymyrit. Keni bo plan dhe i 15. Potencialisht po peleti dhe ose pompat termike. Mlejo, intervenimin e fundit për zonës Kumbaro. Po du njëjtën pyetje që javona zotni Aliut. Ministri joni ambientit ka pas njëjtat kritika si ministri ju I ambientit, ministrat e shumë që kanë okupu këtë post, që shumë pak gati heq, nuk I keni ndigju qytetarët. Ju zonja Kumbaro e përmenet atë nanën grun ambise atje, e unë po ju pys so herë leni hapsin kur I bëni planet urbane për vendet turistike, si ajo Llogaros, apo tjera që I bëni pranë Bregdetit. Planet e ndryshme për natyrën, kur intervenoni, I kemi po debatet e mdhaja që jënë bo për qytetarve që jënë kundër hidrove të ndërtuar në Shqipëri. Pastaj jënë nalë, por apo I bjen kjo që keni mësu diçka për qësaj përvojë dhe për tash e tutje, nuk e prit një protestën qytetare pasi të bëhet projekti,
po jeni të e angazhu debatin me qytetar shumë përpara. Në anën tjetër, nështë ta mund thoni, po i kemi na shumicën e votave në parlament, që 3 herë po i fitojmë zgjedhjet, s'kena nevojë me pyet qytetar. Qysh po i inkuadroni qytetarët? Në pyetjen me ose di datët e përgjigjen. Fakti që ka debat. Dhe ky debat nuk është thjesht formal me 8 veta që shkruajnë një letër, por është debat që mban ditë të tëra në media, në rrjetet sociale, diskutohet nëpër televizione, shikohet në Shqipëri, në Kosovë dhe në diasporë. Është provë e transparencës. Është provë e debatit publik. Është provë e debatit publik jo vetëm për natyrën, jo vetëm për mjedisin, për kauzat shëndetësore, për kulturën. Si ish ministre kulture, jo pak, po për gati 6 vjet, kam qenë dëshmitare dhe organizatore shumë debateve të tilla, dhe sa më shumë debate bëhen aq më mirë është për shoqërinë, sepse unë mendoj që është një provë e emancipimit të shoqërive tona. E para sepse shoqëria ecën përpara, e dyta sepse rrjetet sociale dhe teknologjitë e komunikimit e bëjnë të mundur këtë. E treta, po jo për garancia. Kemi gjithmonë shumë ligje, nuk e njoh mirë këtë aspekt të ligjit në Kosovë dhe nuk mundem të flas, por në Shqipëri kemi ligje të cilat nga pikpamja ligjore, nga pikpamja e garancive të kornizës ligjore, pa frikë mund të konkurojnë me ligjet më të mira europiane sot, të cilët ashtu siç tha dhe Liburni pak më parë, kanë punu në mos 2 shekuj, të paktën 70 vjet për t'i bërë ato ligje dhe për të mbrit në këtë ligjërim publik që ka të bëjë me aspekte shumë të rëndësishme të mjedisit. Ndërkohë që ne po i kapim 20-30 vjet, 20-30 vjet në jetën e historinë e një shteti janë shumë pak. Dhe megjithatë, neve ligjet i kemi bërë të tilla të denja për të konkuruar me shumë ligje europiane të vendeve të cilat kanë 2-3 shekuj që punojnë për t'ia mbritur kësaj dite. E para. E dyta, ligjet ne na detyrojnë të gjithë administratën publike që absolutisht asnjë lloj vendimi, jo vetëm për hec, por edhe për një instalim të thjeshtë të një fabrike të thjeshtë kudo në territor nuk kalon pa miratimin ose më saktë pa debatin publik. Debati publik, dëgjesat publike nuk do të thotë të 100% të banorëve apo të komunitetit, apo të qytetarëve, apo të gjithë Republikës duhet vinë dakord. Do të thotë që shumica të bjerë dakord. Sepse e kemi zgjedhur që të punojmë në një sistem demokratik ku parimi i shumicës është ai që prevalon. Dhe nga ana tjetër, edhe me që po flisim për hecet, për shembull për hidrocentrale, lejet mjedisore, ligji i lejë mjedisore në Shqipëri është bërë i tillë që ta jep afatin e lejës mjedisore vetëm për 2 vjet. Pse ndodh kjo? Sepse nëse një hidrocentral apo një minier apo çfarë do lloj investimi tjetër publik apo privat nuk realizohet për një arsye X nga momenti ku është dhënë leja, subjekti publik apo privat është i detyruar të përsërisë gjithë procedurën e dëgjesave publike të komunikimit me publikun, sepse publiku në atë vend mundet të ketë evolu, të ketë ndryshuar situatat, ndryshojnë prioritetet e zhvillimit, jo vetëm zonës, po edhe qeverisë. Ne në këtë mandat kemi dhënë prioritet turizmit dhe mjedisit. Kjo ka bërë që në mënyrë shumë të dukshme të japim prioritet zonave të mbrojtura. Për shembull, një ndër argumentet që ka qenë debat i prej shumë vitesh ka qenë lumi i Vjosës, që cilësohet jo vetëm në rajonet në Europë, edhe në botën si lumi më i fundit lumi i egër në Europë. Tani del pyetja pse pas ka ngel ky lumi i fundit i egër dhe çka ndodhi në gjithë këto dekada me gjithë lumet e tjerë të Europës, po ky është një debat që shkon ndoshta përtej temës. Ama është një shenjë që tregon se si evoluon mentaliteti. Edhe mbase ne po evoluojmë edhe më shpejt se sa gjithë të shoqëritë e tjera evropiane që kanë marrë dekada për ta bërë. Por ne historia kështu na e solli punën. Na e solli që sot qoftë shoqëritë, qoftë qeveritë, qoftë shoqëria civile të vrapojnë më shpejt se sa ç'kan vrapu apo kanë rend shoqëritë e tjera europiane që e kanë nisë këtë punë e zhvillimit të demokracisë dekada përpara. Prandaj, i gjitha kjo është proces dhe fakti që ne po diskutojmë për këtë, nuk do të thotë se nuk ka transparencë dhe nuk dëgjohet publiku. Përkundrazi, gjithmonë më shumë, edhe debatet, edhe vendime që kanë pas të bëjnë me zhvillimin e zonave, nganjëherë kemi marrë vite të tëra për t'i bërë. Por në fund ka një parim, parimi edhe njëri thash i shumicës dhe i demokracisë që mandatohesh në një qeveri për të marrë disa vendime zhvillimi. Dhe kjo është arsyeja pse shkojmë
rregullisht para zgjedhjeve një herë në 4 vjet, madje një herë në 2 vjet, po të llogarisën të zgjedhjeve vendore, për të dhënë llogari dhe për të thënë, a i kemi zhvilluar mirë gjërat, a i kemi marrë vendimet e duhura, a është publiku që na mandaton i kënaqur në ato që ne bëjmë? Kjo është ai maci final. Nga ana tjetër, jam dakord me atë që ka thënë pak më parë Liburni që dhe ndoshta me shumë vëmendje debatin lidhur do më lejoni të them pak të çështja e mbetjeve. Landfillet kanë qenë ajo që deponi, po e quaj landfille, që janë hapësirat e mëdha, në të cilat përfundon dhe bëhet trajtimi final i mbetjeve. Shtohet konsumi, do shtojmë landfillet. Shqipëria dhe Kosova janë vende të vogla, do zëm tokat bujqësore me landfille pafund. Nuk është kaq që kollaj ta marrësh këtë vendim. Ju bët shumë herë pyetet a i keni gjetë lokacion e ri, është lokacion i cili do të hiqet o një territori për pyll, o një territori për zhvillim, o një territori për agroturizëm, apo për banesa, apo thjesht për bujqësi. Prandaj janë vendime të cilat peshojnë, po ndërkohë që këto vendime presin për të marrë, shtohet konsumi. Prandaj do ecim paralelisht, po patjetër, dhe do ecim komunikim me publikun, po patjetër, se kur jemi në shoqëri civile dhe unë jam një prej atyre politikanëve që vinë nga shoqëria civile. Faleminderit. Faleminderit shumë Zonja Komaro. Po në këtë pozitë duhet të marrim vendimet politike që i përgjigjen interesit shumë. Faleminderit. Ministrën tjetër që se pyeta halo për debate publike jeni ju Zonja Rizvanolli. Edhe tash, po e hapni gjoja ma interesant për publikun do tjetë që do ta bënit hapur strategjinë e energjisë. Qëto debate publike, që momentin që do t'i zhvilloni për strategjinë e energjisë, a janë autentike, apo vetëm për sa përsye faqe? Prap, a e keni atë draft strategji energetike që do ta qitni? A për një me do t'jetë e hapun për komente nga publiku? Jeta unë besoj që në fakt, ky procesi i konsultimit është proces i vazhdueshëm dhe në fakt ai fillon para strategjisë dhe në fakt kjo është çfarë kemi bërë. Unë edhe për nga backgroundi im profesional, ndoshta si hulumtuese, konsulente, këshilltare politikave të tjera, mirë po edhe është parim i kësaj qeverie që ndiqet kudo. Gjërat nuk bëhen para pa dyerve të mbyllura, e për motive jo gjithmonë të pastra, por në të mirë të publikut, në mënyrë të hapur sa më herët që është e mundur. Përderisa ishin duke folur para folësit, unë mundova të kujtohem takimet në të cilat unë personalisht kam marrë pjesë dhe kam diskutuar për sektorin e strategjisë dhe për sektorin e energjisë dhe për strategjinë. Jo të gjitha këto kanë qenë formalisht studime për strategjinë. Mirë po, sot është takimi i 12, në 12 muajt e fundit, 2 muajt e parë të qeverisjes nuk mendoj që kam pasur, që kam marrë pjesë në debate të tilla ose s'pa kusht kujtohet, po do të thonë pas 2 muajve të parë, mesatarisht një herë në muaj dhe këto ishin që më kujtuan aktualisht. Kam qenë në panele si kë, para një viti në KSDV. Të na je për herë të parë, veç ta shënoj. Ndoshta ky mund të jetë për herë të parë. Mas një viti e gjys ministre për herë të parë. Në 3, mirë, këtu për herë të parë. Mirë po, ka filluar me KSDV, ka filluar pastaj formalisht në workshopin e thirrur nga Ministria me ekspertët e sektorit dhe organizatat e sektorit dhe partnerët zhvillimor, ku kemi dashur të dëgjojmë secili prej tyre, sepse në fillim ka pasur shumë zëra që kanë thënë në fakt pothuajse të gjithë, kanë thënë të gjitha informatat i keni, vetëm bëjeni strategjinë, vetëm vendoseni punën e gazit, vendoseni projektin edhe ecni përpara, se të gjitha informatat i keni. Atëherë kam thënë mirë. Me që unë qenë kam ere në këtë pozit, ne qenë kemi 3 në qeveri në këtë pozit, na tregoni se cili prej jush çfarë studime keni bërë dhe t'i shohim ku i kemi mangësit. Kam qëndruar 2 ditë të plota në workshop, në mënyrë aktive kam marrë pjesë, kam bërë pyetje dhe i kam identifikuar personalisht fushat në të cilat ka pasur mangësi. Edhe pastaj kam kërkuar prej partnerëve të ndryshëm edhe brenda ministrisë për t'i mbushur këto zbrasti. Jam pasuar me 2 ftesa dhe 2 takime me shoqërinë civile dhe me sektorin privat në ministri, forumin solar bashkë me USAID-in, me partnerët zhvillimor 2 herë formalisht dhe 1 herë me OJQ me shoqërinë civile pasi ka filluar procesi i strategjisë, me bizneset në Oda Amerikane ndërkohë me ftesën e tyre, me deputetët
Edhe sot, më duket 12 i numrova. Tash, nëse cilën prej tyre, ndoshta jo formalisht kanë qenë për strategjinë, mirë po nëse cilën prej tyre, nëse më pyet, unë jam e bindur që për 90% të pjesëmarrësve, posaçërisht për organizatat, ndoshta jo për individët, po edhe për individët që kanë pasur ide inovative, unë mund të citoj se kush çfarë mendimi ka pasur dhe kush çfarë ide ka dhënë. Me kalimin e kohës, jemi bërë më të mirë në këtë proces. Në fillim nuk i kemi pasur të gjithë në listë, pastaj kanë thënë nuk na keni ftuar, i kemi ftuar të tjerët. Herën tjetër e kemi parë që e kam publikuar në Twitter dhe në Facebook personal, po më në jo personal, po faqen zyrtare, dhe si rrjedhoj e kësaj janë kyçur edhe njerëz online entuziast të fushës, të cilët lexojnë për këtë fushë dhe kanë ardhur me ide, kanë ardhur me pyetje e tjera. Kjo është ndër gjëra që më ka bërë më të lumtur në këtë proces. Do të thotë konsultimi ka ndodhur prej ditës së parë, jo në ditën e fundit. A do të plotësohen dëshirat e të gjithëve? Është e pamundur. As dëshirat e mia, as të kryeministrit, as të tuajat, as secilit prej nesh, është e pamundur të gjitha që të plotësohen, mirë po me rëndësi është të vim të një kompromis, i cili mendojmë që është më i miri, zgjidhja më e mirë nën kushtet e duhura. Përndryshe në takimin e parë që e përmenda me ekspert të fushës dhe me partner zhvillimor, në fund të workshopit kanë ardhur edhe përfaqësues të organizatave ndërkombëtare dhe ekspert të kostit e të organizatave tjera, e kompanive tjera lokale, dhe më kanë thënë është hera e parë që në Kosovë po flitet hapur për energji. Për mua ka qenë shok, e kam ditë. Janë bërë projektet, janë bërë kontratat, është informuar publiku më vonë, strategjit janë bërë në bazë të atyre projekteve, mirë po që nuk kanë qenë të përfshirë sektorët e... Hera e parë në qeveri, në shtet. Nga institucionet që i bëjnë strategjisë, sigurisht se është folur jashtë ndoshta, mirë po debati ka ndodhur jashtë paralelisht me punën që është bërë në institucione, ose vendimet dhe mos punën që është bërë në institucione. Dhe unë, në fakt, është një ndër gjërat për cilat jam shumë krenare, strategjia, dhe në fakt kjo është edhe një arsye pse ka marrë më shumë kohë strategjia se sa që ndoshta kam pasur dëshirë disa, mirë po nga ana tjetër, unë jam e bindur se është bërë maksimumi dhe do të vazhdoj të bëhet maksimumi, përveç prezentimit të draftit dhe diskutimit të cilin do të bëjmë, parashohem edhe debate publike në 6 komunat e mëdha, të cilat shpresoj që për shkak të presionit kohor, shpresoj që cilat do të arrijë. Fjala e fundit disa mas miri e vlerëson transparencën një gazetar, apo një qytetar, kjo është çka kanë me thonë pushteti, çka kanë me thonë gazetari? E para që 15 vjet punoj gazetar dhe kryesisht e kam mbulu sektorin e energjisë, ka pas shpesh herë takime që janë dok tepër të hapura që po dëgjohet zëri atyve, mirë po në fund strategji nuk janë reflektuar rekomandimet e OJQ-ve, rekomandimet e ekspertëve, rekomandimet e sektorit, sidomos sektorit të bizneseve të burimeve të ripërtërishme. Pra, është shumë mirë që më bëhen takimet, po është shumë më mirë nëse na e shohim që rekomandimet në fund implementohen, futen në strategjit, pra ndryshohet vizioni i qeverisë, të paktën në një mas të vogël dhe nuk jetë ajo që është betonuar për fillim. Kjo është e para. E dyta, është e vërtetë që sektori i energjisë është tepër i rëndësishëm. Domethënë, kur flasim për energji, ti fol për siguri kombëtare, për shkak se nëse s'ki energji, ti realisht e rrezikon gjithë ekonominë, mirë po duhet me pas parasysh që rrezikon edhe mjedisin dhe shëndetin. Pra gjithmonë do të me shiku me gjithë një balans sa më të mirë që të paktën kjo e fundit shëndeti më u dëmtu sa më pak. Fjalë përfundimtare. Pajto, pra edhe të çështja e diskutimeve publike nuk nëse kishim e folë për përvojat personale të subjektit për i ka vim, këtë që kemi bërë është gjatë të njëtës është takime me qytetarë. Po ki lloj takime me qytetarë. Takime ku ata të ndëgjojnë, të fletë, të përfundon me kaq, dhe ki takime ku janë sugjerimet konkrete të cilave i obligumi o thonë përgjigje. Po dush me majtë shumë derisa më rrim të çato. Nën kupton afatet të gjata, proceset të gjata në të cilët qytetarët dhe shoqëria civile janë aktiv me sugjerime konkrete, me kërkesa konkrete, me ankesa konkrete, për të cilat një për një dush me dhonë përgjigje nëse si pranon, ose kemi inkorporu në draft nëse i pranon si tilla. Pra kjo është edhe koncepti i shqyrtimit publik. Nëse kishim me fu diçka në shqyrtim publik, gjithmonë vrejtjet të cilat i jepen, duhet të ekzistojnë komisionet përkatëse, të cilave ju japin përgjigje një për një.
faleminderit, edhe një herë. Ky debat u mbajt në kuadër të energjisë së gjelbërt, ditët e energjisë së gjelbërt. Arsyeja pse po insistojmë këte, vit pas viti që e mbajmë në këtë kohë, është për shkak se jetëgjatësia e qytetarëve të Kosovës edhe të rajonit. Në krahasim me jetëgjatësinë e qytetarëve të Evropës është 10 vjet ma pak. 10 vjet ma pak jetojmë si qytetar kryesisht për shkak të ambientit ku jetojmë, për shkak se kemi ajër të ndotur, për shkak se kemi ujë e ushqim pa kontrolluar. Për çate po insistojmë që pushtetarët tonë të ardhmen me bo vendime ku e llogarisin kostën shëndetësore, kosteja shëndetësore, po flasim për siguri energjetike, po e pam që me një luftë në Ukrainë, që shëndron siguria energjetike për shtete shumë më të përgatituna, me njerëz më të mençëm, me strategjia më transparente se na. Do me thonë, nuk kanë mujtë siguri energjetike me kriju për shtetet e tyne, edhe për kundër resurseve shumë më të mëdha që i kanë pas për na. Po na kena përfundu në fund, as pa siguri, me shumë qymër, as pa siguri energjetike, po edhe me qytetarë që jetojnë 10 vjet më pak. Për çate, është koha që shëndeti jon me u fakturu në çdo vendim të ardhshëm që mirët për energji dhe për këtë po insistojmë në energji gjelbërt, kaq kishim prej nesh, mirupafshim.